Mirëmbrëma gjithve. Kemi vetëm pak javë që i mungojmë njëri tjetrit, por mua më duket sikur ka kaluar shumë më tepër se sa kaq. Sepse jeta e ditëve të sotme është tepër e ngarkuar me ngjarje dhe emocione që një vit më parë nuk ishin as pak pjesë e jetës sonë. E dashje pa dashje, të gjithë ne po jetojmë në një normalitet të ri, të diktuar nga një forcë madhore. Duke uruar dhe shpresuar që këta të jenë muajt e fundit e kësaj pandemie, unë njoftoj që të ndryshoni humorin dhe të zbaviteni me ne. Zonja dhe zotrin, sezonin e ri të Kalifornias e deklaroj zyrtarisht të hapur. E me çfarë do ta çelim mbrëmjen sonte? Rikthehet në skenën e Kalifornias rubrika më prekse. Rubrika që do t'ju përlot dhe do t'ju bëj të fshini hundët me mëng, apo si i thon kësaj fjale. Rikthehet, dua të bëj gropën. Ndiqeni. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve. Ja ku rikthyem pas një periudhe pushimi sërish këtu në emisionin tuaj më të ndjekur në duat e të bëj gropën. Mirëmbrëma publiku që na ndjek nëpërmjet ekranit, por nuk mund të lejoj pa përshëndetur edhe publikun e ngrohtë në këtë atmosferë të ftohtë akull që ne po kalojmë. Mirë, do të rikthehemi me histori të bukura, të trishta, të dhimbshme. Me histori që ka lënë gjurmë sigurisht jo vetëm tek stafi i produksionit ton, por edhe tek unë personalisht pasi ja marr vetë dhe i kam trajtuar. Historia e parë është një histori mjaft interesante. Personazhi që do të hyjë ose protagonisti i saj është Repi. E ftoj në studio pa humbur kohë me një duart rokitje të zjarrt. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Shëndetje, përshëndetje, faleminderit, faleminderit, faleminderit. Mund të zhvendosemi këtu? Faleminderit, rosta studio bukur, pëlqej kam fal. Të pëlqen? A më mfal me si jemi në emision, a mund ta bëni përshëndetje sa e komarak se me si. Po si mos ta bësh më? Faleminderit. Përshëndes gjithë repartin, gjithë policë të repartit. Edhe du kam një përshëndetje speciale për kolegun tim si e du fort dhe i them mos mi merr më prangat marr kur marr turnin. Repi. Qolli ke morti, po mos mi merr më prangat se s'kam me kohë maj. Repi, mirë. Nuk ka problem, ne do t'i lëm, do t'i bëj më vonë këto. Tani duhet të zhvendosemi këtu. Po e kom këne, mo... Duhet të zhvendosemi këtu dhe të dy së bashku të rëfejmë historinë. Lejon apo... O shejtan, se mbu shejtani atë. A mirë, po e lej me pamje këlej. Mirë, Repi, ti ke një histori shumë të veçantë. Ne do të rëfejmë, publikut i them të bëhet gati për të dëgjuar këtë histori me dhëmka të këti personajë, të këti zotërije, të këti polici. Vazhdojmë. Repi... Mvalj. Nuk mund të tregoj vetë historinë time, apo... Po, do të tregojmë këshu të dy bashkë. A, mirë, a, mirë, okej. Do të tregojmë së bashkë, dy se bëhet më interesantë. E, këptaj. Mirë, Repi ka lindur në Dardh të Korçës para 30 viteve. Dardh? Po. Jo, unë kom lindë Bulqiz, mu me zbulqizë, soti. Unë kom lindë mu me zbulqizë, jo në përredhina si lindim të tjetë, mrena, mbulqizë. Mirë. Repi fatkesisht lindi pa gjymtyr dhe kështu u rrit. Madje në moshën 20 vjeçare ati i bun 4 gjymtyr prej gome. Ndaj edhe Repi është pak kështu si djal i hedhur. M'fal, mos e ke ngatruar me tekstin e historia ime se ndoshta është ndaj tekst tjetër. Se s'ka mundësi se... Unë kom lind biles me ish gjymtyr shtes, kom pas 5 gjymtyr. Kom pas shumë, u abit doktori, tha qa po ky. Ore, që ke pak shejtanti? E dihem, tani, kusho se historinë do të rëfim bashkë, se nuk në ndik njëri ashtu. Ke drejt. Atere, publiki dashur, është momenti që tani të nxirë në shamit, sepse... Do kemi lot, sepse është momenti më i hidhur i Repit. Repi, para disa kohësh, ti i ke thyer qafën shefit tënd. Jo, i thyva urdhrin, jo qafën. Qafën e thyu vetë. Kështu që
Repi, prandaj ka ardhur këtu në emisionin tonë në Dua të bëj gropën, sepse ai kërkon që ti bëj një falje publike shefit të tij. Por a e ka pranuar ftesën nga emisioni Dua të bëj gropën, shefi I Repit, le të ndiqemi insertin dhe më pas rikthehemi sërish këtu. Tri. Shef. Ka da për burë. Ka da për se në treme, si shke? Më falë, jam postieri. I rash derës 2-3 herë, po nuk më të gjuat. Postieri te? Prezentohet dhe pra. Unë jam trajneri. Si shke, pra të kam fëtë ne gëllë për shalës? Jo se, më keq kuptove. Unë jam postieri. I rash derës 2-3 herë, nuk më të gjuat. Edhe... Nuk t'i gjova, unë? Jo. Për më esë unë i bishe prap të e. Për i rash prap zotri, për prap nuk më të gjuat. Për prap t'i bishe, atë kanë tha durta. Nga jemi policia shtetit të orde, e shumoja dera të e. Më fal se u shqetsova realisht. Po unë vinë nga televizioni, vinë nga emisioni Arbanës, dua të bëj gropën. Që e këtu thonë? Jo për jo, e dresh, të diha jo, më fal një, se nuk ishim pregatit. Evë, Na si komisariat ju u falenderojmë shumë për vizitën tuaj si televizor. Shumë faleminderit. E ne mos kujto se isha tu fejt, po për ka e cullve isha tu bë prova. A shofi unë me së e mshel, a nuk shofi? Mirë, nuk ka problem, shef. Ja, s'ka gjë. Unë po ju dërzoj ftesën, dikush ka vendosur t'ju bëj gropën. Gropën? Mu? Po, shef. Me shumë knajsi. Shumë faleminderit për jush. Më falni, a? Shumë faleminderit. Faleminderit jush, e. Miru pafshim. Miru pafshim. Gropë në është, e? Jemi këtër sërish të në studio më të ngrotë, në emisionin më të dashur në duatë të bëj gropën. Mirë, ka ardhur momenti tani që unë të ftoj postirin tonë Kristo, që është bërë një personazh shumë i dashur për ju, dhe të ta thoj nëse shefi e ka pranuar ftesën e dua të bëj gropën. Kristo! Si e Arban. Kristo, po? Po, shefi e ka pranuar me shumë kënaqësi ftesën. Lëre të hy, Kristo, faleminderit. E mi prisi me një duar trokitje të ngrotë. Mi mbroma dhe mirë se kene ardhur. Si e, mirë, kënaqësi. A jemi më e kretë. Marë jemi marë. Shqyqyr. Mund të ulemi. Shumë faleminderit. I dashur kënaqësi dhe për mua. Faleminderit. Mirë, ja, këshu, të dy tokë këtu. Faleminderit. Mirë, e ke idenë se kush ka vendosur të të ta bëj gropën? Ke në një mendim, në një të shkon mëndja? Shkon mëndja pa ka i nëjpi se ka qënë si i forcum, të për thonë si i fejum, i thomi na. E dhe ka mundësi të bëjë darsmën të shtaj. A, interesante, interesante. Mirë, tani... A e ke këtu, e ke këtu? Jo, jo, tashi, do të eqim zarfin, apo do vazhdosht në japësh mundësi tjera? A ka në mundësi tjetër? Po. E si ishte ki emisioni ma thujnë njërë? Duatë të të bëj gropën, ti e ke në indegja që shef kush do të api gropën? Gropën përveç virës, s'ma merë me një kusë. Ajo, vdes pa bëj gropën, vdes kërë. Sa i lezeqëm që qënge, jërë shumë i lezeqëm. Mirë, faleminderit. Mirë, Kristo, ka ardhur momenti që ne të ishim zarfin dhe ti, shef, të zbulosh se kush është personi që ty do të bëj gropën. Ta ishim zarfin! Hiqe, hiqe! Hiqe! O, shef!
Good non. Shakeo, shef. O, palashe. Shakeo, shef. O, dëpses. Po më të falë kësu, o, shef. Qishtë të mërë të këtu? Po ka marrë dhe shef, ka marrë për ti, o, shef. O, non. Ma hiqë me këtë për këtu. Të lutem, të lutem. O, shef, shef, o, shef. Ka marrë dhe pas të fatë për ty, kam lonë e punën për ty, o, shef. A, palashe. Të lutem. Alaskare, Alaskare! Të sqarojmë pak, që të me the Laskare se ne nuk e dim? Laskare dhe të thëtë palashe! Palashe! Mirë, të lutem, repi të lutem, shefi ju qëtësojnë. Po shatë qëtësojmë, kim mreni mu, kim tha ku më gjishin pa qefë. Po e kam pa qefë gjishin, prenaj mungovë. Po ke pa qefë? Po! Ja! Po! Gjishin jo t'ka 4-5 vjetë si ka mërleftë. Kam bërdhef, thotë, repi thotë kam bërdhef. O, Sef, do më gjohë se kam i gjohë për thonë, Arbana ma jep lejen. Ta jep lejen, por, të sqarojmë diçka, të lutem, shefi, pra ndaj ka ardhur repi këtu, të të kërkoj falje publike. A, thashe, Sef. Do të të kërkoj fali që ju, mardhënja juaj të regulojt, mos keni më konfliktet, fali sa më shumë dashurit, shkoni mirë, e këtë tani. Bravo, Sef. Pra nda jemi këtu produksioni, ju mori, ande, are, pa, nga ishe, pra nda ju solëm këtu. Do të kërkoj falje. Repi, qohu në këm, tani dhe kërkoj falje si zotëri që ta regulosh mardhënje. Po, hëm pra si. Jepi, jepi, nëzirja. Jepja, unë thash, mos noshta kemi ardhë vetëm për surprizën, jo për këshu. Jo, jo, ato i regulon veti, jepja tani, qa du t'i japë, shepi. Shishtë dhe mape. Mirë, shepi. Do më falë është një minutë. Nëzirë një shamit, është moment delikat. Shef! Merë 3 kile domate kur të vish. Falë, është se është e grusë, në falë. E kanë gatruar. Në fundit është i mirë, apo jo? Falë, shef, në falë. Po t'je Laskare, po. Laskare, po. Palaco. Palashe. Atere, shef! Mbroje të të nëhemin kur në falë, në falë, në falë, shef, se është... O, Ripi, puna që më të tani e kemi audiencë, po të ndjekim si... Ke drejt, ke drejt. Që si ke futur në përgjema ta mama. Atere, shef! Ha! Sot të publikisht, du të të kërkoj falje si kam ble bureke dhe i kam ngronë fsheur asdi shef. A pala, që të zonë fajtë. Du të të kërkoj falje që kam marrë lek dhe nuk i kam da me ty shef, kam marrë lek. Du të të kërkoj falje... Si e ka marrë ditë pushimi edhe ty të kam lonë tre turnë, o shef. Sa galat ka shenë, o shef, unë isha tu për shef pushimet, i ishe tre netë pa gjumë të punua, shef. Nese. Shpesh herë, shef, jam shumë konfuz, pasi e di si gjendja emocionale përzihet me një acari momental që kryon një pak najsi nervozizmi, i cili e kalon limitin e një nivelli akademik që ne të dy e posedojmë. Një që regullim që ndrydh ndjenja që në një debat jo konstruktiv, shef, për të mirën tonë. Ne të dy, shef, nuk bëjmë do të pa njëri tjetrin, si që nuk bëjmë do të Vera Grabocka pa Alketën, shef. Ne të dy nuk bëjmë do të pa njëri tjetrin, si që nuk bëjmë Arditi pa Telebingo, nëse Telebingo pa Arditi, shef. Nuk gjëja. Ne të dy, shef, jemi si që është Endri edhe Stefi, o shef. A ma pranon faljen, shef? Ja pranoni faljen repite, ishin momente që nuk ishë pëton do të lotve. Unë e kuptoj shumë e se këto fjallë, jam fjallë zemre tu. Fjallë shpirti. Ti thot shpirti jotë. E me këto fjallë unë e kuptoj shumë e shumë, shumë më e bilë. Malimnerit, shef, e kam prit këtë di. Se të e... Je shelpsojna më e mëmë. Zemër, shef! E komisariati tonë. Shef! Palashe! Shef, unë të marim po në zemër, më shef! Ma shironi më të të shef! Palashe! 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 Të lutem shë. Maje, maje, zire, kriso, zire se kam bine. Po shë. Zire, mos... Ditë të bëjë. Ditë të bëjë. E pra të ndërruar shikues, kjo ishte fundata e pare, duat të të bëjë gropën, plot lotë, qurë, republiku imi dashur, i përgjavoj, duat shumë, takojemi sërishë.
javës që vjen. Natën e mirë dhe recepcionisti i hotelit ton kësaj herë mirëpret një kliente shumë të veçantë dhe tërheqëse, si Onida Shehu. Po, ku do të çaloj situata kësaj herë? Ndiqeni. Përshëndetje. Mirëdita. Mirë se erdhët në hotelin ton, hotel me 5 yje. Si mund të ndihmoj? Si mund të ndihmoj? Kam sjell makinën për kolaudim. Më duhet një dhomë pra? Më duhet një dhomë. Dhomë. A ka marrë në hotel? Pra më duhet një dhomë. Kolaudim nuk bëjmë, më vjen keq, pse dallni me ne punëtorët e thjeshtë, dini një personazh televiziv, zonja aja jo... Maria. Maria De Filippi. Jo, Maria De Filippi si italian, unë të kam parë të njoja Ilva Tarja. A ka mundësi t'i lesh këto batutat edhe humorin, se po tjetë për humor unë bëj vetë, ti bëj dhe tyre. Vërtet, bëj një humor? Po, bëj dhe humor. Na bëj një humor, shumë trashe të kam t'i lora. Të bëj një humor? Në qofë se mundemi. Na ishte njërë njëri, pas ta ishte një tjetër. Në pra. A ka mundë... A ka mundë si të më jepni një dhomë, një lutem? Pa tjetër. Jeni shumë dobët me humorin. Dua një dhomë më të mirën që ka hoteli. Pra, pejtës. Dhe më një sekundë, do me thëmë. Dua një dhomë që tjetë me vask, vaska tjetë me hidromasaj, do ma tjetë me pamje nga liqeni, mini bari t'i ketë të gjitha gjërat brënda, dysheku t'i jetë me 6 shtresa, qaqafët edhe i organi t'i jenë me material sateni, këtë do më dua. Mos do një dhe një sklave t'ju bëj aheng? Nuk është ide keqe, po jo sklave. Keni sklever, gjinia mashkullore? Jo, e kemi heqër sklaverin me ligjë që në 1992-shin. A, po pëse më sugjerove një sklave kërë keni heqër? E thash për humor, me që humor ju a ishte më artificial që këto lule që kanë njëse një vjetë. A ka mundësi të mja përsh domën më të mirë që keni me ato kërkesa që kisha unë dhe me aqë mundësi sa keni ju të mi plëconi kërkesa? Me mundësi di kemi të gjithë. E po duaj një muzikant pra, që të luaj muzikë kur në të legjonë. Muzikant s'kemi. Asë muzikant s'kemi. Po të doni mund të ndimoj unë, ti bje defit, kështu se... Defit. Shiko, nuk është ide keqe, këte u rëtullojnë që? U lëvro? Bë një rëtullim, të lutem. Të lutem bë një rëtullim. Po bë një rëtullim. E bëjnë më po, defit doj bjes, doj bje... Bë një rëtullim, jo. Këthejmë pak profilin tjetër. Flokët, vëri pak pas veshit. Këthe u dhe njerë, i që pak syzët. Ja. Jo, lëre defin fare. Po tani defi me mua zonja ime. Jo, nuk ma mbushësyri. Maria, thash, unë i ka mërë defit e das me dajos në 4 orë. Ishin ata tipat që unë danë të nesër, me ne kam parasysh. Më jep qersat e dhomës, lutem. Sa në dorini? Po një natë, besoj se kemi lyer shpinë dhe kemi hapur dritaret edhe dyrë që të thahet muri. Edhe sa të thahet... Qa njyre keni lyer? Kam përshype një kjo bezha që keni lyer në murë, dhe shkonde shumë e karakterin tuaj. Një më mjep qersin e dhomës. Dhe me atë që reflektoni unë emisionet tuaja sportive. Mjep qersin e dhomës. Nuk ka të qelë që shkru me kartë. Po, hotel me pesyje, pa harova, më falë. Në qofë se kam në një shqetsim, si t'u lemë rrë? Po, në qofë se keni shqetsim, bjeri një dyshe me shkru që në t'u dëgjojnë dhe të vime vrapë se na i kam prerë telefonis. Shpresoj të dëgjoni nga veshë. Po, bjeri qikë forti, bjeri... Oh, që surpriza. Po kjo?
Kush menaxheri këtu? Më thirr një menaxher urgjent. Urgjent një menaxher. Un jam menaxheri i turnit të darkës. Ka pasur një gjeta një kamerë në dhomë. Ç'është kjo kamera në dhomë? Pse kishte një kamera në dhomën time? Në dhomë? Në dhomën time. Kjo kamera, sa ko ka jote? Se kuptoj pse është kamera në dhomë. Dhe ka dhona si nuk e kupton? Pastrusja i ignorantja. Pastrusja vë kamera në dhomë? Po, se pse do e vë kamera në dhomë? Qa do kapi kamera në dhomë? Në dhomë jeni me roba, fudhej në dush, dili me robë dëshamër, po është organit, shikon që. Unë e kisha vënë të banjë aty, t'ju kapte në dush, a më ba merë më mava në dhomë. E kisha vënë të banjë, a unë do të denoncoj. Pse? Po unë do të denoncoj. Pse më falj, ku e gjete në kamerën? Në dhomë. Unë e kam vënë në banjë, për qatë në denoncoj. Gjete gjë në banjë, më kthej lekët. Po që lekë, ju s'keni bërë pagesën akoma. A po, e vërtetë, s'ka bërë pagesën, sa kushton? 50.000 lekë të vjetash. 50.000 lekë, pas kam fikë, urdra. Më kthej lekët. Faleminderit. Tash. Më kthej lekët. Do ja u kthej me shumë dëshirë, zonja Iva. Po, si që shikoni edhe te kjo tabela këtu, nuk kthehen lekë mbrapsh mbasi ish paguar dhoma. Tabela aty? Po. Ku ka tabela? E kemi pasur, po e hoqi pronari se nga që lyem muret edhe ne. E të mëshme. Atëre, me që juve nuk i këteni leket dhe keni të shkretu të kajo tabela aty, më bërë marrë këtë kamera. Dë sugjerojë, mos ta mërë një kamerën se vetëm burra keni pas klienta dhe s'kesha shikon. Burra? Shumë popur, që duham gre? Ajde, zonja, tare, ajde! Lallallallall! Ëndra e çdo prindje është ta shohë sa më mirë fëmijën e tij. Të gjithë përpiqen që fëmijët të arsimohen, të edukohen, të mësojnë një profesion dhe të aftësohen për të përballuar vetjetën. E megjithatë, momenti më i komplikuar, por edhe më emocional për çdo prind, është kur fëmia bën zgjedhjen më të rëndësishme në jetë. Shikoni një rast paksa të veçantë. Niye bir türlü tutamıyoruz içimizde, aklımızda? Neyi? Asıl olan şeyleri. Çarkem o fayı. Ali! Çarkem o, nukaj kupto që e bërë isterik. Orë të kazon kesh me qëri atë, qarë tot? Për qarë më ndëpret mu atër e në vejnë? Bëra, me një kohë kisha. Orë të jem të rezit e isterik. Po të martë të drejt që të martë të mantive jetër mua këtu. Po që kemë i bashkë, po e shikëm të në... Si qka më e për me lemë të shikoj të novele rase, nuk kuptoj së objekte qarë të ndodhi për historinë më tjetër. Po bashkë, po e shikoj më... Po të martë të drejt që të martë që të ka zëmë pleqëria aty surat më bërë e të qeshë... Po, më bërë e bërë... A jenë të rezime, se lenam. Mbyllë e buqën, mbyllë. Je bërë një plakë e fishkur që duke që atë të themë. Më mashtë të keqë, më mashtë. O, me që më kujtove, më gjokë të më. Më gjokë, më gjokë. Mbyllë e buqën, mbyllë e buqën. A ke fërë me djalin, mëj. Me djalin, me folë. Humbi fare. Jo, e se më të shmende. Se vetëm unë e kam pjellë? Bushi, bushi, qiku shërdi, bushi, bushi. Zemra e babit. O, musho. O, shpirti, musho, vetë të ti. O, musho, kuje? Zem. A gjeni do të cakano? Një krye veje për Busho. Ke marrë diplomën, më? Po diplomove? Jo, më Busho, është më e madhe se kaq. Lutjet e tua dhe kisha laqit kanë marrë kuptim. Ora, po të pyes dhjerë, mos e diplomue se të jeton që mu. Jo, Busho, se kam i vestu për ty unë. Se gjete, Busho. Aman, të kiqen, mami, jo, se kemi 35 vjetë, ta ke lënë me zëmër në dorë. Është më e madhe. Ha, more, se na plasë, se jemi në mosh. Atër, jemi me Atenalol. Atenalol, Musho, Busho. Zemra Bushit. Jam fejuar! Oh, është fejuar djali mu! Po ajtë trashgohet! Talindi! Ajtë trashgohet! Tashi! Po zemra babi! Tashi! Ajtë trashgohet djali! E, Busho! Repritje, Tashi, do një tja u tregojnë celulare, po ta sjellë këtu? Ua, po që fëse është të fute brenda, më të kishim më maja! Lërë u ftofë! Mire mërë bajzën këtu! Fute, të mërë të tri këtu, mërë të mërë të mërë të Kërëm të e këtë shpinë, të këtë më i maske. Seri nuk. Mushi, Bushi. Mushi, Bushi. Kjo është Meli. Kjo është Bushi Faiku. Kjo është Mushi Rabia. Kënajsia është e gjitha e imja. Ullu, ullu, mos u lotë zemër, ullu. Mirë së erdhe. Mirë së erdhe. Faleminderit. Po, mos tani vetëm gjërat fata mërë babë. Mos tani vetëm pizza. Hani dhe gjera shtëpje, ja për shumë, ka bërë mamaja qëmë lekë. Dhe taj djali pja qëmë lekë, se vetëm gjera tata.
pasan boj lacit e efekt negativ, se është nga hangë me më mbush. O mushre, që do ti qa është? Po të kishe mama e po qa do që të keni ngre, po e ta ka ngre dhe pjesën të ndë. Po jo më mushre, shiko. Ndaj një bashkë, të ndaj një bashkë. Se më më të, se prindë gjithë monë janë cikë sërsi. Shiko, atërë mushre në busho, unë dhe them një tjetër lajmë të gëzusho, përveç se janë fejuar, pas dy muesh, ne do bëhemi prindër të një bebit mrekullushë. Do bëhemi gjyshër, moj, ku gjyshë a thotë, moj. Shko, moj, mirë pijet aty. Do bëhemi gjyshër, moj. Po. Êshtë lajmi mirë, moj. Le të shpërthej alkoholi, moj, pirat, moj, uiski. Kujdes, kujdes. Do bëhemi gjyshër, moj. Kujdes se të pushon zemra. Të mërë të dreqë, të të mërë të më shtive lësh në zemë. Do bëhemi gjyshër, moj. Zemra mamit. E musho. Po si jeni njohur juve, sa keni që jeni bashkë? A, bravo, tash i ne me thënde, kushër ma me, ne kemi hynja 2 mujë, po jërë. 2 vjetë! Jo, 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 bushë, jo, 2 mujë, jo, më falë, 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 s'ka bova, jo, 2 mujë. 2 mujë një javë, po. 2 mujë e javë. E? Si një mujë e javë, 5-6 ditë. 2 mujë e javë. Ne, më fakt, unë njofë mi festë, po, nuk është se jemi njofë direkt... Po po se ne kemi nja një vit që njihemi këshu. E, po po, kemi një vit ne. Se shi që anodhi. Unë, para i viti, ja bona kësaj. A, mërdanës. Mërdanës. Requestin, friend requestin. I bona friend request. Po kjo s'ma pranoj. Nuk ma pranoj, musho. Edhe kalun janë 9 muaj edhe s'po mi një rote shumë. Po ta shi kur gjonat janë shkru me not, do nodhin. Edhe fati boni që ne u takum një fest, dhe ja ku jemi sot, do bëhemi me i bebë. Më mime të bëftë mamaja prit që këta shita sjarë. Sa kishe ti që e një fje këtë vajzën? 2 muaj e një javë, musho. 2 muaj e një javë, në regull. Ti vajzë e dashur e mbarë, sa mushe jetë kishe në na? 8 muaj shë. 8 musho. 8 muaj shme pos më del logaria, mua more, kupton ti moj të më qitësht nesh nga sabra dhe në stete, more. O musho, o musho, që cu? Po ma që ti jetë, more, si ti zi u tatë, moj të më qitësht nesh nga sabra dhe në stete, more. O musho, së bëhe mërë mirë farë, që ka bimi kom bëhe, musho, kom bëhe gjë shumë normale, po kërëj familje, ku është problemi? Që familje, po kërëj ti, more? A jenë metrë, more? A jenë metrë? Më fali se kom, musho. Qoj se kom. Qoj se kom, më qakir. Të tati, fërë! Bëllë, mëjtë, pushën, bëllë! Bëllë, se s'ni zetë dhe fëmin tim! Po, qa zhjithë ti mund të mërë të tryqit të mërë? O, bushë, qa keni, mojnë, unë... Qa ka? Qa më zemra babit? Golin e ka bërë tjetër kush? Në të kuptonë ka gjithë? O, bushë, një sekundë, unë s'kam bërë si gabim. Kom bërë njëtë në gjithë që keni bërë dhe ju me mu. Keni goj i bep, edhe jo më rritë. Po që kemi bërë një që u bëfë shlem rje, kupton të thot 8 muaj, shati 2 muaj, i ditë ke që i njo. Ne pas kemi bërë një thot mishme dësit. Unë e kom rritë vetat e, ajo kure kom taku unë e ka pas barku në më të vogël, tu nejtë me mu, tu kalu bashkë, tu nejtë me ty, tu kalu bashkë. Filoj ju fry barku më shumë, kom investu në atë barkë dhe unë. Moj ti vajzë, moj, moj, moj. Pa folë, moj ti në sjarot ani, moj, kupton të... Trego me të gjithë kujtë ja ke atë që ke në parë që të shpëtojmë njerë, mos më bimë e leshë, më nëse. Rabie që të coje, rabie që të coje se do në sjarojnë të ashi. Ua, zemër, ti më the mua që me vjerën nuk do të kemë asë një problem. U nuk e kuptojmë se po silën këshume, të lutem shumë, me një vendim. Ti tani du të zgjedhës mes meje, do me thënë, mes nesh, apo mes tyre. Moj ti të keshën mamaja ti vjerën vërtet e keshë shpirë një riu. Po jo të musilë dhe shti muatë malisht do piqin në fermë. Zemi kjitë e lesh nga zemë. Keshën mamaja, qohu jepi du më zgjidhe. Hate na lolin. Ha më shmëri ashtu zgjidh tani. Si zgjidhu? Zgjidh pra ha shpirtin tënë, zemën tënde, jetën tënde, apo këta të dy? Busho, musho. Bush, të maj me lekë gjithë do ditë. Mos. Ka dhe gjinë në ajote. Jo, gjinë kam dhe dhe unë për atë punë, po. Po kam një ditë pa gjumë. Kam një ditë pa gjumë. Bush, ke vilën tre kache. Ke vilën tre kache. Zemra, ku shta ngë krivatin ty. U të pëf të mamaja, po u do t'i shkri të tëra me pensionve të gjitha të t'ja mamaja. O shpirti, po familja jo të re, kush do jetë? Busho, ke 4 për i strada në garaj. 4 për i strada. Busho. O busho, musho, me thonë drejten, si ta grof kjo krevatin, busho.
Mushi, mushi. Në pafshin. Mushi, mushi. Teli! Teli! Teli, ha! Teli! Rabie! Rabie! Qetëso zemra se sa ti marrin lekët për 2 ditë në shtëpi e ke. E dim kush është ai. Ete aty mos më çap pyetën më atë. E po Teli, haj, ja pas ka kput kokën babës vet. Legjenda thot se shqiptarët janë të pafat, por shpesh herë edhe të diskriminuar. Por të shkonte puna deri aty sa të diskriminoheshin edhe nga zombit, kujt ja priste mendja? Ndiqeni. Don't worry, guys. I will save you. Come this way. Edhe një herë. Don't worry, guys. I will save you. Come this way. Mos u shqetëso, do na shpëtoj ky. Më pusho, më të një që të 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 Më lutem mend. Fikim ku do vend tani? Po çkim ose nuk na bën gjë më të kafshëm. Ne jemi madje në mblodhën. Do ikim te një bazë ushtarake, ki bazë ushtarake atje çketi. Po çush dalë ja për këtu ushtari ka dhënë. Nuk është ushtar, po është dezertor. Çake ke frikë bën këtu. Jo, ka ftohtë. Mirë. Hajde. Po, ku është kjo baza mos të mështë? Po, jamur, edhe pak. Servis. Servis. Se nga uafrot, që apë ndodhë? Së më marrë veshë. Si ka mështë që në një gjithë? Stavis. Mos po marr vesh tash. O çuna! O me! Ha! Shqiptare? Shqiptar! Prit dhe atë pritni, pus ti sekon. Nuk se qa tha? Po prit ose erdha, thot, shqiptari ishte shqiptoni! O me! Qa keni? Mirë. Qa keni kështu, vla? Pse keni frikë? Kemi cik frikë, si e vërteta. Nga kush, vla? Ne. Nga hajnë zombit, vla. Nga kë këtu, vla? O, Gjoni, vireni! Vireni! I të shduka! Legen! Qa keni, vla? O, rrinë e rehatë. Nuk i hajnë shqiptarët këto. O? Rrinë e rehatë. Ajo shqiptarë. Po, shqiptarë. Hajde, vla, se nejmi mletë qirë shqiptarë të festu atje. Hajde, vla. Gjau njësin e derit. Po kështu prestigjator, ka? Po qar fletë, vla. Iga ne, Gjoni. Jo kocka, mos jaj kocka! Në palatin e sultanit vazhdojnë tragjedit. Hyrëmi kse radhe ka një dyshim të madhë. Mendon se Sulejmani e tradhton. Po, e dëgjuat mirë, e tradhton. Situata është e nderë. Koka mund të priten. Të shohim. Ne gizelshën, ja saman. Ja sëlsën, nasëlsën e vetë co gizelë. Te shekyre derë, tashina ka ndodhë një ngjarje madhe.
Ky Remi i madhërishëm është mërzitur me sultanin. Se sultani që çka bërë? Kurse unë jam detyruar të bëj një dark romantike që ti qetësoj. Edhe unë po flas me vete si budala se telenovelje sapi. Kështu që jam gati tash të thras Remin se është shumë e mërzitur. Lejtë paraqitet këtu madhëria e saj, Hyrimi. Hyrim, si jemi Hyrim? Qas jam, qa kam për t'i bërë në ati mavëri, sa? Pse mi Hyrim, ma? Si pse, ma? Si që kam... Nuk e tja e ke vënëre, po kam ca dyshime për Sulejmanin e madhërishëm. Pse? Ka sa që s'po ma varë dhe dyshoj se po ma dredhë. U qyqa. Si u qyqa. E bërë mirë që dyshon në fakt, sepse aji, jo vetëm e një, po me një 6-7 po jërë, se i ka pjesë e haremit mi... O, e dia shumë mirë që me një nga ato zuska do më trastonte. Po, e, mos e mendon se janë puthur? E vetë. Jo vetëm janë puthur. Që e vetë, po nuk e di nëse e ke prasysh për puthen, sultani madhërishë më ka shpikë si stil. Që po fletë mo? Që stil është? Po këtë stil është? U po them që po më traston t'im fletë stil e këtu. E vitë mi qëcu se do t'a zidhi me vetë, mos, bëj pak fresë. Shiko, problemi është duhet të qëcojmi, sepse aje ka në job description këtë mua bete, kupton? E kupton ti? Jam Hyrimi unë, si mund të traktoj aj mua. O, unë e kam vendosur, dhe i kërkoj divorcin. Qyqa, qyqa, Hyrim, tu bestraf kula. O, bestraf kula, Hyrim. Qa kemo? Hyrim, qyqa, Hyrim, sa i ka shpikur dhe atë stilin e tjetër që pret ko ka man, që afshmu tu bestraf kula, se do nga bësh nëjtë pa bërë. Qetëso. Mosu, asë më intereson fare, dhe madhja ka menduar shumë mirë. Dhe i kërkoj edhe gjysmën e pasuris viranit. Tu, bestraf kula, që atë ndoqë. E vitë mi e vitë për duhet qetsuar, sepse sultani është... Sa bukur që i them këto fjallë, të virani. E? Qa po thoshe? Duhet qetsuar është mi e vetë, vetëm ti qetsuar. Unë ju kam... Qau nga tu, qau, trita u gjendë Sulejmanin, haje! Të tras Sulejmanin... Trita u gjendë! E vetë mi po e tras... Trita bërë shpejtani! E vetë mi e vetë, po e tras të ashtë... More u gjendë! E vetë mi e vetë, do të tras të ashtë... Kërkojt më njerë në mënyrë imediate nga krye bukuria Hyrim. Sultani maj. Bërtit po tëmë. Po mi e vetë atë përbëj. Kërkojt urgent këtu. Sultani maj. O Tano, ajde këtu mo. Pse ma shkatruat sesionin e jogës? Sulejman më ke i dhuruar shumë. U? Po. Unë Hyrim? Qfar pas ke sot Hyrim? Të kanë dhënë për të ngrënë rrush të pa bërë? Sulejman po them që më ke i dhuruar shumë. Po pse Hyrim? Unë jam Sulejmani i madhërishëm. Si mund të t'hidhëroj ty? Eve? Qfar ka ndodhur? Ka ndodhur një alishverish. Alishverish. Alishverish i këtu jam unë, Hyrim. Pikërisht, Sulejman, pse je ti? Atëherë krye lartësia juaj, krye bukuri. Ju lutem, akomodoni këtu te këndi supës ju kemi përgatitur, që shihoni një dark romantike ndritë në hënës dhe me dashuri dhe me qetësi e vet. Pushoti shërptor? Tamam pusho. Se nuk të foli njëri ty. Po tash i krye lartësia juaj po filluat flisni ju, s'ngelet më tekst, më kaq tekst kisha. Mos u shqetëso për tekstin, krye shërptor. Unë jam sultani i madhërishëm dhe transmetohem në prime time në TV Klan. E vetë? Dhe mund t'i them Sandri t'i thot Berti që t'i thot atyre turqve? Të dështoj tekst. Halal e ke, e vetë. Shkojmë.
skandalizuar. Ti ke filluar të bësh imam bajaldim ato zuskat e tjera. Unë imam bajaldim e zuskat? Nuk është e vërtet. Mos më gënje mua, Sulejman. Të shoh që në shikim të parë madi që ke bërë ashtu imam bajaldi. Praloje. Nuk kam bërë imam bajaldi. Nuk kam bërë dhe nëse kam bërë imam bajaldi me zuskat e tjera, e kam bërë për ty, Hyrem. Si më për mua? Po. Mo, Sulejman, qëfar po fletë më? Ma shpjego pa këtë që po thua? Falë, qenë ke shumë e shqetsuar. Do të blej Interin? Prap me Interin! Po më mirë blej vlasnin të faktën, është vënd parë. Hyrem, nuk kam bërë. Edhe nëse kam bërë, thash e kam bërë për ty, Hyrem. Edhe në fakt, unë dua të themi të vërtet. E vetë. U shotë. Unë jam sultani madhërishëm dhe transmitohem në TV Klan. Dhe mund të them çfarë të dua në këtë film. E vetë, mor shef, e vetë. Është e vërtet, Hyrem. Kam bërë imam bajaldi. Pra edhe e pranon. Kemi bërë imam bajaldi, bajaldi, imam bajaldi, bajaldi, imam, imam bajaldi. Dhe e kam bërë për bamirësi, Hyrem. Si more për bamirësi, që po fletë? Sepse njëra nga zuskat kërkon të bamirësi, sepse donte të operon të gjyshën në një spital të shtrejt në Zvicër. Po qarë ka lidhje kjo, ma shpjegon pa? Të lutem, Hyrem, mos t'i hymë detajeve. Jesh t'jesh detaj, kaq. E vetë. Ha supën, Hyrem. S'munda ha, s'kam pjata provuesin sot. S'ke pjata provuesin? Jo. Le ta provoj ky, shërbëtori. U, qyqa. U, ke të drejt. Hajde provoj e shërbëtor. Qyqa, tu pe strafu, mos se kisha në skenar këtë, pas taj unë kam grën, e kam barë kumë plot. Po të sem provoja. Se kisha në skenar, thot. Unë jam sultani madhërishëm dhe transmitohem të vëklan, të jap urdhër, ta provosh këtë sup, mini sup. E vetë, mo shef, e vetë, ja. Provoja. Ja, e duket shumë e mirë nga gjyra është tamam. Po, po të them provoja. E vetë, mi e vetë, ta provoj unë, e vetë. Pije! E vetë, mo e vetë. E vetë, mi, e vetë. Na roj sultani madhërishë. Dur! Dur! Qo, Hyrem? Ja. Shkoj mi fusi mi suflaqe në fast food. Dakord jam. E vet, e vet, e vet. E vet. E vet. E vet. Si jeni? Erdha prapë. E di, jetojmë në kohë të këqija, kohë kolere. Megjithatë, njeriu është i çuditshëm, është në kohët më të errëta që jenë fuqinë. Ajo që nuk e vret e bën më të fortë. Ja, për shembull, kësaj flame, kësaj pandemie botërore që ra, ja gjetë manën, u shpik vakcina dhe u gëzuam dhe u çliruam më në fund, po marrim frymë. Kërë, virusi erdhi, edhe do iki si shumë e shumë viruset e tjerë që kanë tentuar të shfarosin njerëzimin, nuk shfaroset kollaj njerëzimin. Njerëzimi ishtë më i gjatë se çdo gjë tjetër, sa vetë jeta. Është tjetër virus ai që më shqetëson mua. Është virusi që është këtu. Këtu. Më thoni, dëgjem ndonjëherë vaksin për lakmin. Dëgjem ndonjëherë vaksin për gryksin, për makuterin, për zilin. A do qejt dikush në një vaksin për ata që ngrinë dorën mbi nënën, mbi gruan, mbi fëmijët. Atyre duhet vaksinë.
Po për ata fëmi që i degdisin prindrit, pleqë të parazile dhe harrojnë që i ka bërë kokën, do gjej njëri vaksin për ata? Po për ata që vriten për një gardhë? Po, vriten për një gardhë, vllajë me vllajë. Do i gjej njëri vaksin atyre? Me këtë të merë e shkencëtarët. Të gjej një vaksin për ata që dalin për tasin në për stadiume, jam shqiptar, jam shqiptar. Dhe degenerohen ditë për ditë nga ata që zgjedhin vetë me votën e tyre të lirë, nga ata që kanë sipër. Vaksina e virusit do shpiket. Pa do ketë edhe për ata që nuk ditën kur në këtë jetë të thonë faleminderit. Për mos mi njohësit. A ka shpresë, mor? A ka shpresë, mor, për ata që nuk ju qesh buza kur? Për ata që shojnë vetëm errësirë, vetëm sterë. Një vaksin do duhet se zbën edhe për shefat. Që shkelin me këmbë ata që kanë poshtë. Edhe i lëpin me nderen atyre që kanë sipër mbi kokën. Nuk e di ato gjendet. Po ti më, ti që më sheh, a ke nevoj për vaksin? Ke nevoj për nëjë vaksin? Ke nëjë defekt në vetën tënde? Si? Leku! Leku ti ka fajet. Ha? Po, mor, po, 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 po. Leku, floriri, shtëpia, makina, betoni, pusimet, shampanja, luksi, vazhdo, zhytu, merë sa të mundesh. Merë sa të mundesh, argjoj jetën në budalalëqe me fasada. E di ku do vesh në fund. Ate ku kanë vajtur njerëz 1000 herë më të pasur se ty, 1000 herë më të fuqishëm se ty. Në 2 metra katror vënd. E s'ke aty, as kondicioner. As gjë. Dhe jesh vetëm. Dhe do të hanë krimbat njësoj si shanë fukaraj. Ka shumë debate në televizion për cilësinë e programeve që transmetohen këto kohë. Gjithsesi këto debate nuk e prekin as pak formatin më inoksidabël të dekadave të fundit. Ju këtë e dini dhe mezi prisni të ndiqni nga fillimi e deri në fund opinion nga Berti Fevziu. Sigla. Mirëmbrëma të dashur shqiptar, mirëmbrëma të dashur shqiptar, mirë se vini në sezonin e ri të opinion nga unë Gilbert Fevziu këtu në Kalifornia. Mos haroni, Gilbert Fevziu opinion, jo Blendi Fevziu i cili... Ky është emisioni ku merret vesh se çfarë ndodh në të vërtetë në politikë dhe në të gjitha fushat e Shqipërisë. Atëherë, siç e shihni vetë, suksesi rritet, leshi rritet, kemi lënë mjegër, kemi lënë bisht, kemi marrë ora floriri, ju lutem shumë, e kupton? E kuptoni vetë. Mos haroni nga unë Gilbert, Gilbert e kam emrin jo o zemra ime, siç më ngatrojnë disa femra në inbox edhe në Messenger ku më shkruajnë. E kam Gilbert, mos shkruani më o zemra ime, ju lutem, se kam gjatë 200 e ca mijë dashnorë, nuk kam ku i çojmë. Ti e dua thjesht për shoqëri. Atëherë, ju që na ndiqni tash, mos haroni ka dy mënyra për ta ndjekur në Klan TV. E para mund të shkarkoni aplikacionin Klani In në Android ose në iOS. E dyta, mund të drejtoni antenën tuaj nga maja e malit më e afër që keni në banesën tuaj. Pat një maj, ka maj mali, pap, drejtoni antenën aty se ka një antenë Klani se s'bën. Për ju, që jetoni në Arachiku, Larariku, dhe Tasangu, da Hanahita, Kududu, në Japoni, thejeni antenën nga maja e malit Fukushima, se dhe aty sa në Franka, pabashkë se vulkan, ka vën një antenë që qëndron në ajer, e të shtyllën, e shtyn tymi vulkanit dhe mba në ajer. Për, nuk i dita mam detaj, si mund të antena në ajer, vetëm Sandri dhe Zoti e din. Theni nga ma e mari Fukushima dhe kaj. Atere, pa mërko,
akuzuan shpesh emisionet politike dhe me të drejtë, përveç këtij emisioni sigurisht që është gjithmonë i papar. Të gjitha emisionet politike në Shqipëri akuzohen se japin shumë zë qeverisë Rama dhe shumë pak zë opozitës, e lënë opozitën në heshtje. Për të shëmbur këtë mit, unë, njeriu që shëm mitet, i vetmi prezantues me bisht në Republikën e Shqipërisë, kam ftuar një nga përfaqësuesit më të denjat opozitës. Ju lutem, Eduard Forkiti, falso, se s'kemi publik akoma për momentin. Zonjën Brisida Seaj, mirëmbrëmra, miserdhët Brisida, miserdhët. Mirëmbrëmra Gilbert, mirë se gjeta, kënaqësi të jem me ty dhe ta sqarojmë një herë mirë këtë punë, këtë zgjedhje, ku datën 25 do jepet vota. Mund të flas Brizi, se ne bashkë njihemi. Domethënë, Brizi, si fillim, mund ta fillojmë një pyetje intime para se të arrijmë te politika tek. Me thënë drejtën, do doja pyetje politike, por më që e pas ke intime. Ta bëj një pyetje intime para se të kalojmë tek. Ja e bëre, ku qëndron problemi këtu? Asi problem. Se kalove nga pasuria e Lesia. Po dëgjoj, ta marrin vesh një herë mirë shqiptarët. Unë ika nga idealiteti për të shkuar te integriteti. Ku qëndron problemi këtu? Jo. S'ka si problem, po nuk mund ta, si pas Ramës, LSI-a është kundër të integritetit, është partia që e akuzoi që vite dhe pengon dhe të bënde reforma ku kishte koalicion. Një sekundë, se ndole në shteg. Çdo e mire ka dhe një të keqe. Se a i gjati, përmend vetëm të qiet. Po të mos harrojmë që ka bërë dhe koalicion. Ka bërë koalicion kur i ka dashme LSI-n. Për të përmbysur opozitën. O Brit, të lutem, nuk ka kuptim ta shasti Ramën tashi, thuaj ai jo, gjatë. Tani ti ke qenë nga mbështetjet më të forta të reformave të Ramës, lutem. O ti tani mua po mund opozitën. E kuptoj. Atëherë, na flisni diçka për aktualitetin politik në Shqipëri, Brit. Tani çfarë pretendoni ju që do bëni më mirë se Rama? Sigurisht që do bëjmë gjëra më të mirë se Rama. Se ne kemi plan. Rama, ai gjatë. Vetëm vjen. E ka kthyer Shqipërinë vetëm me koncesione. Si vetëm vjet, nuk ka buka, i nuk shkon në tualet, vetëm vjet gjithë ditën. Tani do më lësh flasësh? Jemë, do të lëmë të flasësh po. Se i kam gjitha kompetencat e mundshme. Po, si kam gjetë njëri, ish... si mund të rinë njëri 8 vjet pa vajtë në banjë, vetëm vjet. Kam gjetë ish drejtoreshët të timeve. Dhe në kohën time, ti zotëri dhe sot që po flasim, ti pret kuponin të ati marë. Me pres. Kush e bëri këtë? Unë. Po, ti, po, qeveria Rama, po, ju ishit ajo e... Tani, më the për planin. Po. Qa do bëjmë? Më fali sekundë. Pra ju po thoni që Rama vetëm vjet, i bie që arka është vetëm vjet, i bie që arka është vetëm vjet. Zbraz... I bie ti zbrazur fare ka shtetit. Në qoftë se vazhdonë drama do shkojnë PPP. Pra i bie që arka është shtetit ti e zbrazur, Shqipëria s'ka më legë thoni. Zero. S'ka. Por mos u thonë që jemi frigorifer. Tani, momenti që do vim blaku. Si do ku do gjeni legët ju për të bërë reformat pra? Do marrim borxhe. Ku do i merrni borxhet? Bashkimin Evropian. Jo, më falë sekund, regjia, mos e filmo këtë, me që më përmende borgjin, jo, se ti ke qenë direktorës ati me shke leke këshu. Në më japësh 100 euro borgjë se kam gjetur Inderin dhe Atalanta në vlajë për djele, ti lidhë është bashkë që më vëqen një 6, 100 euro për marrë 6 shinu, të japë 150 më bramë. Të japë me 50% në vëqen. Të pak të kjo pjesë, se përveç të direktorës, kam qenë dhe super pjesë. Në se arrojë. Super pjesë vazhdoni e britë, në vritë. Me që më dole të pizzose, është pare thjeshtë. I mbyllë kjo i gjatë, i mbyllë kjo shërbeti, vazhdojnë undergroundi, i lojrave të fatit, në në tokë. Pra ju thoni që lojrave të fatit bënë në në tokë. Sigurisht. Në për tunele, në për bunkere. Sigurisht, është pozita e smartphone-it kjo. Tani, në momenti që do vim ne, çdo gjë do legalizohet, do jetë ndershme. Do i rihapni lojrave të fatit. Sigurisht që do i rihapim. Është një nga pikat. Shqyr zotit, a da tere po bëm bifoz me ju. Dhe ti nuk e nevoj më të kërkosh lek borsh për Inter. Se ti do t'i kesh. Ku do i gjithë? Gjë e parë, do ka të fishojnë pagat. Pensionistë, do rritë e pensioni, qa do atë shkredë? Që shë vërtet, a unë nga katërfishimi pagave, nuk fitoj gjithë se mua me lë blendi këshu që e bëj pa rogëtër, për së blendi. Dhe për pëqosin. Tani, më të gjithë vlasë, aje që është më rëndësishme për pëqosin. Tani, gjdo fëmije që do lindi Shqipëri, po? Automatikisht, qeveria jonë, do t'i depozitoj në bank 1.000 euro. 1.000 euro? Po. Në momenti që aje do shkoj 25 vjeqë, do gjetë 25.000 euro. Do jeni vit për vit nga 1.000 euro? Mund të lojë Bixhos sa të lojë! E ku dhe 25 vjesh ka 25.000 euro për të lojë Bixhos? Sigurisht! Po pse s'lida kur fitoj LSI-a për vajta linda... Zonja Sheaj, kam bështybin po të rgojë një vete pa deshifrueshme si gjithë politikanët së pojthoni e gjithë shqiptare. A flisni do të me fakte si do e ndryshoni ju Shqiprin dhe si do punoni? Do me në qëfar bë keq Rama, qëfar do bënë ju më mirë? Sigurisht, unë ka marrë me fakte këto. Unë ka marrë me fakte, ka marrë me argumenta shumë të rëndësishme. Shpresoj mos kesh ardhur me argumenta si të danez metës. Dhe për të lutem shumë,
Mos më ngatroni. Turn off the TV. Ha. Të lutem shumë, është fare e thjeshtë. Jo për gjë, po jam shquem për lapsin edhe letrën. E kuptoj. Kështu që ta shpjegojmë pak. Na shpjego tamam, se ta shpjegosh pak o Briz, me çka ardh shpjegoj tamam, ta marrin vesh njerëzit. Se ta shpjegosh pak ti. Po qëndro problemi këtu. Po qëndro po shpjegove pak, zdim vazhdimin. Tani. E shkon këta? Po, një vizë drejt. Ky është babu. Po. E ke të qartë? Po. E gjithë kjo është ekonomia e Shqipërisë. Ajo është piramida mbrapsh. Tregat që për mundës. Okay. Tani, tu, kemi Edi Ramën. Jemi dakord? Tani, lek të popullit. I merë Edi Rama. Oh. Po. Gjitha. Tani, kjo është qeveria e PS-s. Se dhe këte bëka Rama marka lek të popullit. Po, qa do bëjmë ne? Unë dija se merte lek të shtetit. Qa do bëjmë ne kur të vim pushtet? Qa do bëni? E këtheve për mbysë këtë tërkënqin. Po pëse në arxon faqit të brisë, që këthyre atë që ishtet. Popullit? Po. Lekët e popullit? Po. Monika! Monika lezon, ahë. Po, tani, nga Monika, lekë është përndajnë të popullit me dy derivate. E kuptova, kjo tani, po që është... Tani, një sekund, shqiptarët e kanë qartë? E kam besoj që kanë, kur e kam qartë, që e kam e gjitha kjo 22. Është its economy. E kuptoj, besoj se gjithë populli e ka të qartë, kjo po që është platformë politike. Zonja Zotrinj, juroj një mbrëmje të këndshme sot me mua në studio, ishte zonja Berseda Sheaj, e cila ka qenë ndërtuar shtatimin dhe tani është bashkuar me Lesrin dhe premton që Shqipëria do bëhet lule. Ju faleminderit, shifemi sërish të shtunë ardhshme me mua Gilbert Fevziun. Mos harroni, i vetmi prezantues mashkull në Bisht në Republikën. Natë mirë dhe zotje bekofshi. Besoj mbani mend ato çiftet tona të martuara kur bisedojnë përpara gjumit në shtratin e tyre bashkëshortor. Është ai momenti ku partnerët i thonë njëri tjetrit gjërat e ditës, ashtu bruto, pa dorëza. Semi dhe Ladi janë rikthyer në pallat. Valtteri dhe Sibora janë bërë gati për të fjetur. Është pamundur që të mos merren me subjektin e ditës. Pavarësisht se Valtteri nuk merret kurrë me thashë theme grash, madje e ka bezdi edhe kur këtë e bën e shoqja e vet. Më boll më ato lojra më boll. Pa e na lera atë të shi. Qa ke vën kokë mu? Kam vën me atë jastekun e syve për para se me fjetë gjumë. O, ka qoll. Shife mirë qa ke vën. Preke, preke njërë, preke. O, pëse që kam formë cice kjo ma? Po pra se, janë sutinat e mia. Po pse, po pse ki lona ty me ke ajo jastek të syve të mi? Ke nga truar sirtarin më burë. Hëhë, dreq. A e more veshti, a e more veshti erdhen prapa ta. Ata të rëshkit mi dhe kati tre, si mërë erdhen prap ata? Po, po normal ma të leku letër, shite shpin, blie prap, oho, janë Terezia to. Ajde ma leku letër, ajde ma se mobile leshi kishin ble. Si mobile leshi më? Ore bibliotekën e kishin druare po të them, se e pash. Kujti të regoti, kujti të regoti më? A ishte NTF, NTF me kolor, druare, jo po bambu. Ore tualetet, more tualetet, i kishin ultramoderne të gjitha pajisjet. Pa i këta shi se i kanë morë me 7% ullje në outlet, në autostradë, dhe di shumë mirë ku i kanë morë. E ha, unë po të them pash tapet persiana aty, disa bëjnë ato mo. 10.000 euro e si për po të them. E di që ke buta lashe ti? E buta lashe ti? Pa te e kanë blinë në AliExpress, me e kanë pa vetun. Fiksi ajo, 82 dolar bash me shipping. Bash me shipping ta sjell. Pa, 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 pra, pa. Ato kishin bler piano, se kanë pasur ku kanë qenë më herët. Ja, e ma mori me që këtu ke piano do të kishke Elmenja. Pianon e kanë morë në azil pleq, se u myll azili, e i kanë zjerë në në kanë. Gjitha objekte dhe kanë kapë më oferta të pianon. Më të regoti mu, pianon. Edhe bollu more me thashe theme, e në lerat, mus të gjëj mon thashe theme njerëzish. Unë me thashe theme? Po ti hape më abetin, qa unë me thashe theme? Shka, mos u merë më me lafe. Pa, pra, pa. Më falë, i pytjet bojun, perdhe t'ja pe, kokat e perdeve tona nuk krahason me kokat e perdeve të atyne. Ne kena super koka. Shikoj kokat. Jo, me thënë të drejtën, kokat e perdeve nuk i pash. Ja, kom pa unë kokat. Edhe, më zbo më thashe them, na lërë flenë e këthëmë ne. Po, prapo, bëjnë thashe Lërgoj komë. I së të jetë mjaka kokat të bëjti. Lërgoj komë, e to, e ka, me gjithë së tjena. Ndërko, qifti tjetër, Gino dhe Lola,
në këtë momentin tim të natës së tyre martesore, zakonisht flasin për gjendjen ekonomike. Lola ka pretendime dhe vazhdimisht e nxit bashkëshortin e saj, mësues në fshat, të gjejë mundësi për të fituar më shumë para. 2800, 2500. Do të thoni bim, me 50 e 50 që merra 150. I bi fix si dal me atë. Dal me rom. Edhe i 200 që pale mund të vinë fund viti? O, alo, që ke ti më? Ke fillu më folë me vetën, a? Më raftika. A do të morësh vesh? Ka mori propozim për biznes, sot që ta dishti. Pra na i ke gjithë mas ditën që jetu folë kështu ti si budala? Me murit e shpise? Po hoj, herë ho. Qa shkë? Qa? E, jo lek që do bëjmë. Po jo lek, më falë, jo lek. Ama asë e kështu thoti. Euro, euro, pound. Orë po... Kruna, si e kanë ato lekë të Suedisë. Kam qafsh mu. Po, do kena aq lekë sa kena për t'argju lekë edhe prap, kam për t'ngel prap lekë. Oj, dresh, po, ti se stuke na pa zoti dhe neve? Po, qa fleta. Po, qa fleta. Qa do blesh kur t'morim lekët? Qa do blesh në i gjo? I Ferrari. Gjithmonë e kam pas të ndër. Po, jo nga këto 2008 metës, marim në një nga këto 2020, trejat. Ore se po më habiti mu, me gjithë të ondra. Unë kam për t'a lëshu dore një, kam për t'a bëhë shumë bëma, më gupton? Kam për t'shku, kam për t'marë lekët atë t'i marë gjitha, do shkoj t'blej biciklet nga këto t'funit. Vetëm t'shkoj e në shkollë t'a kemë më të mirë nga gjithë stafi pedagogik që janë mamina. Gjente, po për pushime këshu, me që du bëjmë lekë, shkujmë për pushime, se mu në mama, se t'ashi drejshë hongër, të meritojmë Madje, madje, do marim dhe ato gocat që të në bëjnë qikë fresë në ato flatërët. Je, sa të thejnë nga Maldivja, kam bonër men, këtë desha me ta bo surprizë, po ta them, do i marim i tuf me leket, do të lëshoj dore, në më kupton, dhe ashtu, dhe a fusi mi javë ditë për ditë, të rënë a hedhun lejë. Ja, ja, i prish gjona gjithmon, dhe a pusë që në një, ha? Që të shkaj mirë Maldive, pastaj, op! E, a blem dhe i vilë, themun. Edhe i vilë? Ta kemi kështu për pushimi, gjithë mund. Da e blem dhe ate, sa të blem vilën pastaj, do i marë gjithë lekët, qa kam, më kupton, do i kem ke gjendja civile, nga emrin si që ke, kam për ta vu shushunja, se ke i pitë, da pive gjakun. Da pive gjakun, Allah. Qalin ti mu shushunja, thot. Po për nëri, për nëri, zbën do të lekë. Ku ashtë keqen? Ti Maldive, unë rëna hedhun, ti Ferrari, unë bicikletë. Me ato dysh, mrapa që mund të rrisht Pra nëjë s'bëj lekë burët se dilni ju me i pedikyrë 205.000 euro. O e ti, ti fletë shuti, këtë fletë, sa si gjoske bëhë dhe i tashi? Kur t'kam bëhë pedikyrë unë ty më? Mirë, tashi, ky biznesi që të bëjnë që ta dishti. Ha, pra folësa, ha, që biznesi? Këtë toka që koma minas me pleshtë? Po, e di, ha, të këtë toka. Do mjelim të rëndafila partner me Ladin. 150.000 euro në mujë. Profesori Maminasit u bo lideri Maminasit, o, miko? Pallë është i ma? Po, 150.000 euro në mujë. 150.000 euro në mujë? Që ditë që... Të mbledhë karafila. Si ka mundësi? Ketokat e platë. Po, pra, se 150.000 euro, do me thënë, me karafila i bi vetëm që fëse blejë gjithë Azerbajxani trënafil tek e tek. Që ditë që me? Karafilo, nuk e di, po t'kam... Mos bëtë, do me bëtë të dekorat e dasmave, aj pëllet. Po t'ka thonën me mbjell ashash, pra, me t'bosi vetja. Bravo, bravo. Do mbjell ashash me Ladin. Parja modhe, do thonë edhe për mu, nga profesori Maminasit, u bo Pablo Escobari Maminasit. Ata, mos. Po shko mërë dresh, mama, mos u mërë me këto punë. Po ku mu mërë zoti modhë, ku ti ke frikë, këtu kërthit natën ke frikë nga zoni jotë, mo. E di që këti? Më lere hatë se kam nesër hartat me mecë, duhet me ja shpjegu një nga një aty në zonë, zëmë kam qa ka tjene, në flikë gjumën e në lere hatë. Pa i ka të drejtë, ma! Pa i ka të drejtë, ma! Gati për të fjetur janë bërë edhe Ladi me Semin. Ata sot kanë pasur një ditë te për të ngarkuar transferimi dhe ndoshta do t'i marë gjumi shpejt. Ose jo, ja ti dëgjojmë. O, gru, hapet e komet, o, gru! Po,
Lado, qa ke? Qa ke hongër më dreqë, më të hongër dreqë, më qa i të bo? Ja, ftofi qik. Ora tre, mjesit, më mos, bëjmë shurëm të shimo, të fjetë. Ej, një gjo. Ha? Se na doli gjumit e hej. Qa thana ta mësi? A, mon, mërmyllat, vej, dorën asaj goj, më dreqë, më dreqë. Ha, mërë, më pëtë qatë. Qarë thanë ato kom shqitë, më si ishin botë, më kure morën vesh i erdhën këtu mërë qërë. O, plasën, plasën, plasën. Ajo si bora njerë nasë, si po që beri, kur ha me i pëndzirë një plaqë ka të i trasë me to. E, takova, takova të burin atë, atë mësusin. Ha, atë që jep katunarin. Katunarin që jep geografinë Marikaj. E ti si thash, i thash do mbjellim ca karafila anë nga veni jote, e ja bona me sy kështu. U trem, ma disim pa. Se me nga që kujto se mere me drogë, ka thonë kështë që do me mjellë këtë. Dhe më lo meni. Ej, o zemra, një gjë. Nuk më besohet që e blem prap shpinë tonë. Nuk më besohet, do më thonë. Po së të lesë se mi jotë në rrugë ty, po të i roftë ajo tezja ime, që në dha lek me fajde se. Si me fajde, më? Ore, Lado, ke lutë me shtja si, po kushtë falë 120.000 euro, më? Po të ortezja më i dhëtë pa falë 120.000 euro! Po si 120.000 euro, më po 6.000 euro, shqitëm shpinë, më i. Ore, 6.000... A, shqitëm 6.000 që i plejë makinën, cërë plejëm 120.000 euro të ashtë shpinë? Po përme, po a i tjetëri që shqitë makinën, që a bleve pasaj, do të lekë të veta, e si? Po që na e paska futë, po e ka, na e ka ble, më lirë, na e ka shqitë më shtrejtë, më i. Ma trapas? Po, nese, s'ka, nuk ka rëndësi, më i. 700.000 euro marrë me fajde, po. Vetëm ata atje po është të bëjnë dëm, dëm, vëng t'ja bëjnë ata, vëng t'ja bëjnë ata. T'ja bëjnë si a bëjnë e t'i shparë, grrë, grrë t'ja bëjnë. Ej, një gjë, sa na bi mujtë është i kësë t'i fajdeve? Ja, 16.000 euro na bi, s'na bi shumë. 16.000 euro mujtë për mujtë? Ska rëndësi, mos u shqetëso e bo zoti mirë në për ne. E bo zoti mirë. Vetëm ata, vetëm ata, vëng, dëng, vëng. Pra ne të kam dash që në fillim u ty. Kam dash që në fillim se bëshe këto gjojnët. Tak, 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 dhe në tretë mjesit, dëng, dëng. Duke shpresuar që se cilit për e tre qifteve të plotsohen dëshirat që kanë për dy qiftet e tjera, nuk më mbetë gjithë tjetër, vetëm të uroj gjumin e ëmbël dhe natën e mirë. Atyre jo juve. Mirë mbrëma të nderuar miq, mirë se erdhët këtu në edicion informativ, u rikthye edhe Seksi Gaqo, e di që ju kish marrë malli, edhe mua më mori malli për këtë studio prestigjioze dhe sigurisht të jap këto lajme karagjoze. Kalojmë në lajmë skandaloz, lajmë i parë për sot, lajmë i parë për... Lajmë, po stop, më falë. O mami, po jam në lajme, moj mami, kam filluar punën, no? Po si, nuk më shikon në televizor mua, të klani, po unë jam e pëse kush është. O ma, fike, fike telefoni, po fike tani. Ju kërkoj ndjes maraku i nënës mbetet gjithmonë. Gati mërë se je live aty maraku nënës. Po Altin, po të shkemo tani, ishte aksident, me mori mamaja, me ndoj si ishte me cunat e lagjes. Gati. Filojmë. Filojmë. Atërë. Kalojmë, po më bërko, skandaloze. Lajmë i rem se Bebe Regja në dorën jetë e shqetsoj vetë Beben, e cila reagoj ashpër duke thënë ptu, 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 prek një diçka me dorë. Opozita, Basha, takim me ambasadorën Amerikanë, mësohet se ambasadorja Amerikanë nga mburime sekrete i ka prezentuar Bashës një profesoresh matematike. Infrastrukturë, premtohet e kurudha Tirandurës, më në fund banorët e zëku të zi do të flenë të qetë, pa të thirjen, hajde, durës, durës! Tragjike, një këngëtar me famë botërore ka humbur atë shenjën blu të verifikimin Instagram, redaksia jonë po dhe Klanifornia i uron gushtlime familjes. Aktualitet, skandali me Ndraghetën indinjohen grupet të tjera mafioze, po neve pse nuk na përmendni, apo ca të nënës, ca të njerëzës. Përmbytje, kryeministri Edi Rama shprehet se fajin e ka Saliu, sepse në kohën e tij binte më pak shi, ndërsa pjesën tjetër e vidhni.
Kultur, muajin e kaluar, mbushi 85 vjeç kolozi i letrave Shqipe, poeti madh Ismail Kadare. Për të gjithë kalamajt, adoleshentët që nuk e njohin, nuk ka as TikTok as Snap, sepse para viteve 90 dhe pas viteve 90 nuk ka pasur nga këto budalliqe. Edhe i qin, o gigant, gëzuar. Atërë të ndëruar të leshikues, ju uroj natë në mirë, më kishë marrë mali shumë për juve, dhe do takojmi në edicionet e arshme. Nga unë, The Sexy Gacho, natë në mirë. E Altin, mirë, e? Mamin, merë mamin telefon. O të marë mamin rovës, mos ma thuaj me ironire, o Altin. Ma the me kujnëti, merë mamin, merë mamin. O mami, po isha në lajmë me moj mama, të tha shkoj në punën, pëse ku punojun. Qa jamun, lavazjeri jamun. Po unë tani rime cunat, po ripim në i kalo, po nuk rinë gjithë ditën me ta. Ajde, të puthë. Opa, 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 ja ti qilja sa në Evropa. Opa, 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 sa si pisu, pisu, topa. Nesmu si nati, nati, kanjamu. E stasu, ligo stasu, e ti qilja në namina sa galjasu. Qeqa, qeqa, si ju ka lushu juve me, mire, me shnet. Ja ku filloj lushe juj nga sonde dhe mrëma doja shofi lajfin gjonin. E do ju kënoj, e u bu bu, e du du du. E, qyqa, ka kap i afshtri likuri. Lasa, me thonë drejten kam edhe i qik emocione sot se do mvi njona me pa fil gjam, po e disi është. Qyqa si mrev zemra veç kër e kujtoj se kam emocion, mod me ja pa me thonë drejten se është këshu. Qeri, pelmi siri o 2 metra, e bukra dhe o, se di ka arda po jo, po kësho e regut në orare, jori. Po, ja ta presim, qeqa, qeqa, opa, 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 ja te qirë, dale? Ua, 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 erdi, rushi, erdi, rushi, erdi. Në shplot, në shplot, në shplot. Ma shala, ma shala, ma shala, ma shala. Qeqa, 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 qeqa. Djata së, në? Djata së mirëtje. Apo, se djata së ma zënë dhe njëri? Nuk ta zënë njëri, rushe. Mashallah. Hajde, lushe, në shplot dhe cikte, shi se këshumë kanë thonë që ti të shplot. Qyqa, po unë të shafa ty në televizor, ty ti e në këshumi me pustane sportive me gjona, je. Më mirë këto për zote. Ua, mashallah, mashallah, së vos maqë. E bukre dhe u të qekje, ua, ua, ua. E, si ka lushe, dhe. Po lushe, si e? Me shlet. E shumë njoft me e, një bo e famshme. Ka dal nami, lushe, ta? Gjitha ne, një gjoj njerës, shkojmë atje, na e thot vërtetën, e si na e gjetje, që na thajë. Nona krimit, lushe, nona krimit! Po mu zëmë gënjesh. Digjo, lushe. Shifë mësë, lushe, ta. Për qove që i kënëse? A manë mërë ato sytje shqipë, marin qafë. Ha, gënjejmë? Si, marin qafë, kur marin qafë. Që që apo edhe ti e shili kemi, po more tim qabun, loj halin. E, ta shi shpirti ti lem këto, me lushit tatë. Thoj lushit tatë, se do t'a knoj filxanin, do t'a qaj. Zdo më thush nga këto ke shtatë qeveritare, ke i habert madh nga këto. Se zdo më thush jësë njëf, apo jo? Jo, jo, njëf mi shpirti, që që ti e bukre dhe jo t'mashalla, mashalla, mashalla. E, ta shi thoj lushit, ke pa filxan me nëj vend tjetër, jo për gjë, po mu ma qitaj. Që kam pa ose s'kam pa? Pa, direkt, direkt, direkt. Ma nëzjerë ti do me thënë, kam para po s'kam pa. Kam pa, Lushe, disi kam pa. Kam ca shoqe që besojnë ke kjo. Janë të lezeqme shumë. Unë shkryen kër ato knajqen ke këto gjë. Unë nuk besoj se besojnë Zotë, me thënë drejtën dhe shi. Që e që apo ja dhe Lushe, Kristo dhe panagjia mu. Dhe shi Zotë i Zotë nuk e pranon të. E pranon mi shpëtës. Po një gjë e di unë që ti efekt ke shumë. Ta shi, si e piti, thoi lushe ta? Mund të mesme me pak lushe. Ja edhe Boblo Petrogasin të kemi, unë kujtoj e se e pje shërbeti me. Po ta shi, s'kemi nevoj për më shumë. Qyqa si qeke ti, më, se shef do të si tërjë. Si ti lotke për zoden. Ti të këput shverte. Nuk arën si e gjenë, apo se gjenë, më shplot ke jërë. E. Bojët shpet kjo? Direkt me. E kësha bogati unë shpeti. Si lënë gështenje, lushe. Po të prisi, ashme i sabe cik buzë i cik. Ngell gjo aty më pasë, thonë që duhet këtë lumë. Pa, lumë, kulloj o shpirti, ta
Kavardes, nuk kullon lumi Lusha, jo. Kullon, kullon, merë shpete. Nuk kullon, po të them. Sa të cikë cikë buza. Duhet me heq atë lumin. Lusha, jo, mos arvim jo me filtru, me heq farë. Unë e bëj zhull këtu mi veç për ty, mi veç me dalin mi e për zonë. E di që atë me e si e? Hajt, bof mirë, shkof mbari shalë. Hajt, dhe na shkof mbari. Ka për shku, mos e diskuto. Na shikër se këshumë thonë që du të ashofë është ti. A, të lumët, ja. Opa, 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 një ka posa misus, opa, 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 që që apo kam nostalgji? Ta shumë vitet 90, si diga bimë në të gjona. Ja, ta thajmi qik se duhet tha buste vilgjani. Nashi, shpirti, gjo lushin ta. E pare puni një... Shqy që ojgjë lumin erë, se nga lumis del gjo e mirë, pa, ha. Ta shi, Filxhani ka dalë për mashallah. Në pra thujtë vërtetën, Lusha. Të vërtetë, do të Lushiot, e ketë gjithë kuqë. Dhe gjithë se në bajnë gojë, por për mirë shumë. Kuqë, ku kuqë? Blu, blu, thuj, blu royal. Që isha, po u kam zjedhe në Filxhanet, blu për ty mi shmiti, po. Ja të simbole, të kodet blue, që shofën ne. Blu, qjel, tek, horizon. Filxhane, po. Në gjë, Lushiot. Në kodet që shifni. Bajnë gojë, po i ke për mirë, mos e vri menjen e në qatë thonë prapa krave. Atje. Qetë dhe të lejnë karvani, shkon për para. Të shi. Ndel me pare, shumë. Shiko, Beri Qaves, unë them që ajë sa kemi, du t'i jetojmë. Shumë nuk dumë. Shpirti, t'ashe... Mos më zirë shumë aty se nuk i du, janë kia shumë. Ja, ene ke qitë, po ene do marësh. Ore, të nëzjerë më mirë. Ja. Pas i ste pesës, jo pesh në del mu, po pesh ka qenë. Shatë, shatë, gjithë. Kur t'kjaj vete lushë i jotë, pesh ka qenë ndel, paj zotë i sërë, ja, për sytë e balit se janë, ja, i kam, janë drita sytë e balit, sërë e lushë. Bas 25-ës? Bas 25-ës mu pesh ka qenë ndel të. Shiko, të shpigoj qik njerë se që pesh ka qenë, ti e sheft mirë, po, në fakt, kal. Po. Ha? Pegasos, fluturim, po, ndryshim. Ndryshim. Keni këto shenja ju këtu, po, jo? Po, mi shpirë do apë shkrati, në gjë lushën, thatë, ndel dhe i karrige këtu. Karrige? Po. Karrige, ja. Ma e mirë se kjo e jotja më, jo, shpirti se ja ku të del e në dyshi, këtu e në pesa, pas 25-ës ke për të ullë që zonjë e randë. Do bëm gjërat njëra një qa? Vaj, mi vaj! Do bëm gjërat njëra për njërë të të? Po, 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 mashallah, mashallah mde. Dëgjo, ke një asë një pasur gëzime, shpirti. Po me zorë për e presim, pra. Ke një... Gëzohemi të mam. Kë ke me a? Ke njëri me a? Kam. Me asë me pasqyrë gëzimit të delë për mi, mashallah. Ta që i them dy fja lushi për shëndetë e pasaj do shtypim. Shëndetën e kemi veç në belin do pësoj pak e ke nga lushi jëtë, se të duhet, këri mashtë, të shatë. None, none, zes, none, akrimit jam, me no që të dushti, me no të agje lushi jëtë. Shëndetën e parë me lushi dhe shi? Te shëndetën e shtypa dhe onë, rushi, mashallah, vetëm belin, thotë. Mështoj edhe i qikë shumë rëmbelin. E në disi ke për qënë. Vaj, hajt, me no. Tu s'ta kalujmë do të, po hajtë të shi. Hajt. Në qoke një kur që e kalujmë. Me no. E diti për ato të qështje dhe rëndësishme. Ato të mbaja, të rëndësishmet, me nova. Dë gjosh për te. Ndallin dy rrugë. Një rruga jote, një e kundështarit. Zdu me përmen e mre. Mos përmen, fare. E rrushi jote. E ne, po, ja ku e ke vijen këtu, o më e gjatë. Është hapë. Po, o më e gjatë. E gjatë kjo. Ngelet e kësikja. Ja, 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 ja. E kësikja e shfarëzëllë. E kësikja ngelet mrapë. Mrapë. Të rriqet. Nuk e di, do ndodhe një incident, aksident, si mund të aqonë e ju në fushën tuaj politike, gjë, po fiton, e keme fitore, shpirtin. Po, hapra thuje. E keme fitore, ja, mund, ja, këtë po prisja unë. E shë vetë. Ja, ja, ja. Beson ke kjo që shë vetë. Ja, beson, ja, ta shtypë dhe njerë për me rakë, sot se dite shtunë, hona e plotë, dhe zarare zinë qunat, që të rezën qunat. Ja, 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 për sytë e balit nuk të ke një lushi, jo? Ja, ke sytë tuj, nuk të shqis fare sytë. Shqipe këtu, pa? Da. A ty të lumë goja. Ja, për të. Mu nuk më rekë në gjani. Ta që një gjatë të. Ha, shkute. E di për që a ka mardë në të. Ha, se më. Se të thashtë të zbesoj, se strejon. Po, po. Të në vërteta, dhe këta? Ha. Masi mora veshtë unë që më dole gjitha neti, jo në Filxhan. Po. Se ne kemi rjetë. Po. Nga nën djeta. Po, konjunktura, që i toni. Konjunktura, kemi rjetën. Ej, di lushe. Fol me njonin, fol me tjetën, lushe a këshu, lushe a shu, dhe shumë du të me shku ke këj njerë ju, kuptan? Po. Doli vetë. Doli. I beson Filxhanin tatë. Doli, të shi, lushe du me më premtu ti, që do i premtosh lushe tatë që ose del Filxhanin. Si ku premtojnë të? Ha. E ke nërmën tim telefonin? Që, po ne bashkë telefon fërë? Unë nuk du që ti të kesh halë. Aha. Po, po patë ti halë e larkë qoftë. Po, luj venit. Po, jo ti. Njerës anë e këte, që ka.
ka hallë shumë ky Milet, se ty të vinë këtu i kishë radhën atje, shqyqyr që njofte ti mu që më fute për radhë. Po, shpirë, asë bëhet fjallë me, sa herë dushe ke derë në hapë, ose të diskuto. Të shi, do i thush njerë të lafet mira pas i së pesës e? Se di unë që nga sytë, së më gënjenë në sytë. Që ke për zote, mashallah. E, lush e zdoj që, nuk dua gjoga. Telefonin e ke. Pa. Pa të halë, pa të problem, gudzoj njeri për pa drejtësi, po të lëcmoj njeri rrugës se je e bugur. Telefon ti? Që apo se vëjmë e adje për atë kumbi? E zhjitha të? Për gjigjet a qëtë i së nënta? Për gjigjet qëtë i së nënta? Më kanë thonë që edhe kur e zën rrugës ti shkrije në ato policët, ndalojnë vetëm e të paj herë. Shefe për thonë gjithë, ja unë e re! Ja e lezëzët, e lezëzët. Rrëshëm. Faleminderit shumë. Jo vetëm për sonte. Që ta dinë shqiptarët. Që ta dinë shqiptarët. Edhe për ato herët e tjera, në fakt. Prejt lusje. Që t'ka nga tru me mu. Hajt, gjithë mira shkëndër. Mështë ka lajnë për të mërë. Opa, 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 opa. Në qirja të në bro, opa. Në të mirë bërë. Galerin tonë të pikturave e ka marrë në ndrejtim gazetari Njohur Ilir Paço, por si çdo si përmarrës artistik, ai do të ndeshet me realitetin e hidhur, pra me komshiun lart. Sa bukur, shumë bukur. Si kalove? Mirë se erdhe në galeri. Mirë se erdhe në galeri e? Ku ikoj drejtori tjetër që thote, Hamër, spurdhjak erdhe, të blesh të e pikture? A, ikoj tjetëri. Ikoj? Sot, nga sot, kam fillu unë drejtori galeri. Fred? Ue, fëtia ima. Aje, aji. A më cili? Aje më shindel televizor mua. E gjithë. Aje, mjeku infekcioneve. Unë jam gazetarë. Gazetarë? Shne gazetarë, drejtor galeria, vla, si u bo kjo ven Shqipëria, më burë. Nga gazetarë bënë drejtorë, vla. Nga aktorë bënë kryetarë bashkishë. E disi është punë. Unë kam baru liceum edhe kam pasë ëndër që t'isha mësus vizatimi. Dhe kam dhe kurse vizatimi këtu, kurse pikture. E, kuptaj. Po ti kush je unë? Pse, s'po del logaria kush jam unë, ne? Po s'po më delë se po më bëj një të pyti, prandaj. S'po delë logaria, prandaj, se shi si e ke futi, e ke fu Barcelonën dysh. Dhe do kjo shansë kujtë dje. Falë, po thoja, nuk është se s'po delë ty logaria, nuk po më delë mu logaria. Se gjithë këto dyqanet, lokalet që ke përbalë, edhe kjo galeria këtu, i jam mu pranari, dhe po logarisja që ratë që i kanë dhënë, i kanë dhënë gjitha përveç kësaj galerisë këtu. O rezotri, okej, kur t'bi data e pagesës që ras, do marrë që ram. Hajtë, miru pafshim. A, okej, kur t'bi data. Më falje, sot është data? Nuk është data sot, sepse ti ka pagu mandin, ishtë drejtori galeris, i pari, para meje, për 3 muaj. A, i ka paguit mandin, po pse me mandin gëni litë kërthizë dhe s'ka... Që pun ke me mandin në zëtëri, mandin ka paguit lekte veta? Por është likuidu dhe në një prill. Mandi? Po. Po që pun ke ti me mandin e vla? Pu, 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 në mas një për nërë galeria s'kam pas të probleme, vla. Vetëm ju që jeni viva, po një kordio. Po merem vesh unë me të. Dhe shqyqyr që po të njohë fjetani që në fillim. O, nuk po merem unë vesh me ty, se me asë një s'kam pas probleme, me asë si drejtor galeria i kanë dhonë leket një mi. Po ju vipat, boni tëngla ju, se edhe mos kujtoj që mund të malash me clearing, me mbona i tampona i gjosa, e kam kalu koronavirusin, që që... Porem, me ty su marke vesh, po them. Po iki, e mbyll fare, edhe mbaj me shnet galeria. I sekund. Fa po lekti që ras... Ja, se më kujtu dhe i gjithjeve. Qa të kujtu? Më kujtua pëse nuk e kam vazhdu pikturën, sepse s'kam dash që t'merem me njerës t'babzitur si puna jote. Që njerës... Me asë si drejtor galeria s'kam pas problem. Asë me plumpi perën, asë me mija nga kacolin, asë një. Veç me këte, po fajn e kam mund që lash me malien edhe erdha u mora këtu me njerës shkollum si puna këti. Dhe e dyshte. Si
Sikur se e kuptoni, sonte do të kemi një tjetër sfidë këtu në Klanifornia, do të trajtojmë një temë që është vërtet shumë e diskutuar në Shqipëri, bëhet fjalë për shkollimin e lartë, si ecën më tepër në jetë, si fiton më tepër para, si bëhesh i suksesshëm, duke pasur një shkollim të lartë apo jo. Për të gjitha këto, do të marrim përgjigje me dy personazhe që mbajnë dy mendime të kundërta. Do të ftojmë të parin. Ftojmë një herë në sken, personazhin e parë, i cili prezantohet. Ku jeme? Tani unë nuk jam në dieni cilën tez ti mbron. Ata të cilët bëjnë shkollimin e lartë apo ata të cilët jo? Ho, tu pa mu i herë kështu si me noti këmbrojën. Ho, futja kot. Më duket se e kam gjetur. Ftojmë personazhin e dytë, ai i cili mbron të bërit universitet. Bravo, ha, bravo, ha. Po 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 Marina, unë se më vesh si mund na fusësh në debat me një lloj e ignorantë. O zoti më, unë nuk i duroj dot të a më kapi çik, a e pesi zbriti kështu se çka nit zbrit me këto kështu si intelektual. Zbritëm si njerëz, po si njerëz të veshur me xhaketë, a vjet në faqe me tuta më. Po çe keni këtë? Po çe keni këtë tatë si kur më çem palet Valeri Dalbi na kostu e kështu. Po çe keni këtë? Shikoja më flokët, për flokët si ajo që pastron. Ti pastron vërcën, më shikoje, më shikoje. Jo, zotë, vaj Marina, vaj, para se ti regulosh e flokët, e bone dalorin i logarit. I logarit, do ndaloni pak? Vinjoram. Do ndaloni pak? Unë ende s'kam hedhur tezat për diskutim, ju po gëlloni këtu. Dalon, urdo, Marina, më falj. Mirë pra, tani, do procedojmë si kurse ka ndodhur dhe herët e shkuara. Unë do t'jap një pik kyqe dhe ju do t'a argumentoni sa më shumë të jetë mundur. Falj një sekund, fjala kyqe, ti nuk e kupton, ta shpjegoj pasaj. Atëherë, cila është teza e parë? Si gjendet më tepër puna? Si gjendet më lehtë puna? Duke bërë një shkollë të lartë apo pa shkollë të lartë? Po normal. Si? Çka ka për çesh? Ai se kupton fare çka e thon. Si kupton bashkë? Se kupton fare. Normalisht Marina, një njerëz që është me shkollë të lartë gjen më kollaj një punë. Dhe jo më kollaj një punë të thjesht, kollaj një punë të mirë. Po. Në momentin që ai futet në punë, po. Ai di ta bëj mirë punën, e di pse? Pse? Sepse ka bërë shkollën përpara. Është e vërtetë. Është drejt, ka drejt. Është ka drejt. E rëndësishme e mbështet edhe ti. Jo, unë mbështes. Absolutisht 100% mbështes me këtë, sepse duhet i lloj formimi, duhet i lloj intelekti, duhet i lloj mendimi, duhet i lloj informacioni nga shkolla për të bërë kamarier, se nuk është thjesht për të qenë kamarier. A kupton? Qa kanë marru për juridik, ekonomik, kamarier, po këto të mjekësiza, di qa i bëjmë banaku to? Ara, po shohë. Po shohë, nëse nuk kupton, po nuk kupton e, po mjek e shte që pu, pu, ato... Një farë të drejta ka e zotëria. Një farë të drejta ka e zotëria. Ku je, ku i ti personat, ku i ti personat? Janë ca që marrejnë për kirurgji, po si ma kapin atë lukë në ekspresit, vup, po të vëvejnë atë. Ore ti qurë. Ti, jesh me i person që ka barua shkollën dhe shka marjerë? Sa veta njefti, sa veta njefti? Po ti Marisha që para ty të pyta, mon futem. Edhe, unë njëth shumë persona, Marina, unë njëth disa persona që kanë baruar shkollën e lartë, dhe sot ka një punë të shkëllqyër. Atere, për të qenë sa më konkret, i themi emrat e personave? Ha, se jam kërëjo. Shpesu që ti edhe figurat një ora, sepse duke qenë sa më konkret dhe përtojme dhe publiku. Po ka, ka. Po, thuaje. Ka shumë. Aha, një. Po një më... Kam shumë dhe shumë... Ho pra, ho, ho! Po një më nga gjitha të shumë, një nuk e njërë do... Po nuk ka rëndësi, të ashtë ti themi, sepse nuk mund të prishim si tush anonimatin e njërës. Ty fjallin anonimat të shpjegoj pak më vonë. Nuk ka problem, jo, rëfë. Të shpjegoj pak më vonë. Nuk ka problem, se nuk do më duhet. E, mami, si t'ja bëj pak se kam një anonimat e më duhet mu. Që duhet mu anonimat i me jetë të shpjegoj. Më falj, Marina. Sa veta ti njefti? Unë? Sa veta njefti që kam bërë shkollën dhe punoj kamarjesa? Bi 300 veta, po rasti. 300 veta. Falj, falj. Rasti, gjithë kamera morët! Nuk është të reguë e s'kjo që sa po të e. 300 veta, Marina, falj, 300 veta, e. Unë varëm këtu të ashti, në që osa i dime në mënu dhe në 300. Ku dhja i mërë, vaj që një ramë? I një ramë mërë total mërë. Derin 10 dime në mënu, më bërë që avesë. Po, derin 10, pa ashtë didi, ashtë didi, derin 10. Ok, këtu qalon situata. Një tjetër tem, për shumbull, cili ka më të përshanse për të bërë deputet? A i cili ka mbaruar një shkollim të lartë, apo a i që s'ka dy klasë shkollë? Mase që të bëhet deputet. Po, tash... Ha, ha, bro!
Ka shumë. Aha, ka shumë, ka shumë. Po ideja është ai që është me shkollë normalisht është gati për të marrë të tilla përgjegjësi mbi vete. Patyse fjalën përgjegjësi ta shpjegoj më vonë. Jo, s'ka gjë. Nuk ka gjë, jo. Rrof. Ti çfarë mendon? Unë mendoj që ore këto të pashkollumit, se që ka një mënyrë bindëse për ti mbledh votat? Ore, e kanë, vla, sa të vje a i saj, do me thonë, politikanët me kalu 8 vjeqaren, unë bëhem e rakë, të më gjdo në mërë në parlamenti. Ma, ma, se mërë vesh ku i gjenë ty këto raste sporadike, falë, sporadike të shpikoj që këmë bërë. Nuk ka problem, ja, rakë, falë, falë, ne kemi politikanë që na e në rëjnë parlamentin, 2 plus 2 thot barbar me 5, 26 plus 26 barbar me 6. Po politika nuk është shkencë eksakte, është shkencë, është krim dhe mund të bëjnë dhe 5, mund të bëjnë dhe 6. Se çka kujtoti? Po ti nuk e kupton më. Jo rrof, ti kupton fjalën barabart, nuk e kupton. Duhet jam rregull. Tek një tjetër temë dhe jam shumë kurioze të di në fakt nga ana sentimentale për shembull. Cili ka më tepër sukses me femrat? Ai intelektuali apo ai pa shkollë? Jam kurioz ta ngjaj, jam kurioz. Ja, ti je një femër, po. Hajde. Ti si do mendoje ti? Ti ishe përballë një intelektuali apo një ignorant? Të shoh pak si gjuaj një intelektual? Tash edhe një herë ta sqarojmë. Intelektualet nuk gjuajnë. Intelektualet flirtojnë, shkëmbejnë, marrëdhënie, si. E kupton? Ja, për shembull, duke i treguar një vajze, çfarë? Pjesë nga libri Harku i Triumfit. Mhm. Asa bukur. Ajo direkt ndjehet ndryshe dhe bien dashuri me ty. Asa bukur, imagjino sa bukur nga smën këto të hëngsha Hamletin. Po këtë e funi, o zoti bodo nuk kam pa. Nga cmimi parë që bëjnë intelektualet. Qa note ke pas letërsinë, se jam shumë kurios. Po jo, më nuk është... Ingreja. Ore, ignorant, unë fona për Harkun e Triumfit, po të se kupton se që... Keq, nuk ka gjë, nuk duhet, nuk duhet. Keq, e vlam, falj, me që ke nga cmuk shumë këtë lojë mënyrë, më thuj qik, sa ko ke pa u lidh me i gotë, sa ko ke? Unë? Po, ha. Po jo më të shi u lidha unë. Ho pra ho, kur, ho. Po jo më, kam ko pa ledzuar, do më të, kjo është logika. Ke ko pa ledzuar. Kam ko pa ledzuar. Normal, se kër i flasin këshu, ajo kujto se ka lidhje me këto gejlishet, me këto gjonat. Pa kushoma, kushoma e njëra. Ke gjemë e Allah. Ku ka gjë më të bukur se ti propozosh me libra, po ju qa bëni? Ne! Ju qa bëni? Ne jërë si fillim, te kom në djaft e vem ke muri. Palosna jo. Kalona jo. Tak jemi e kështë e shumë nga lërë, o rrushi, o rrushi, o ta unë kështë e zërë, adi, o, e, o! Ja pra, Marina, Marina, shiko që bëjnë një randët, e krasoj një vajzë të bugur me rrush. Rrush e lërë! Ajo është vajzë, ajo maksimumi dhe jetë e pjesh ka shkonë, rrush nuk mund tjesh, po ajo nuk e kuptonë. Po të bëjnë për vejta? Po jo, për nuk e kuptonë simbolikën, fjallën simbolik të shpjegoj pasaj. Nuk ka problem, jo, s'ka gjo, rrof, nuk duhet, jo, rrof. Do i shpjegosh të në një gjë, se gjitha po t'i shpjegoj në ajo. Ato më falë, ato edhe po t'lidhen me Nanjonën, shtrien krevat të dy edhe rrithot kjo intelektuali, ja po prezin vi Nanjonit në laftarisit. Po pa lezuar. Bja kajtë të shi. Gjo e fundit fare për sonte. Më thoni, cili për ju shbën më te për para? A i intelektuali apo a i pa shkolli? Po intelektuali. Edhe i vendosim vullën këti mua beti. Po intelektuali që jesh me shkollë të lartë ka gjitha shanset, gjitha mundësit, gjitha, nuk di, dhe më tënë, gjithë kriteret, fjallin kriteret, ashtë kikoj më bërë. Nuk ka gjë, jo, rrëp. Të më duhet, jo, rrëp. Nuk është interesuar. Do gjë, ka gjitha përparsit për qenë më i pasur se sa një minjëran. Pa tjetër. Ashtu e mbesëron. Shkollën që e bënë të mirë, ashtu gjende punën të mirë dhe ashtu fitonë para më shumë. Kjo është logika. Po sa fitojnë, kot? Një intelektuali mirë në Shqipëri, flasë, që është, ta din gjithë, do më thonë, intelektualet, do më thonë, merë, Po ka shumë të shi, nuk e di. Sa kohë? Sa morin? Po merë 600.000 lek edhe shiko. Intelektuali është aq i aftë sa e merë rogën një herë në muaj, mërë. Mos më thuj! 600.000 lek. Një herë në muaj, mërë. Pa, a shef që a bo shkolla, ka të boj shkolla, a? Sigurisht. Pa, na i gjithë të intelektual qofë se ke bon rest, a shkoj 70 bjes, të kej qeve vla, kanë 2700 lek kursime. Që i kanë të vetat, i kanë dyrt e ka roga. Kjo është pa drejtësi. Po ke qeve vla, po ke qeve të pa shkollumit të vla. Orë, po të njof njonin unë, ka 300.000 djekës, 1.500 euro për i reklam story, vla. 1.500 euro, orë shok. Falë, kush është ky mor të dim, ta njofim edhe ne, kush është? Nuk shko me një fare, nuk shko. Jo, fare. Po, nuk shko me një për në një. Nuk më shko për fare.
Mirë ku e ke gjithë ky llokum? E kam te. E lash kollën çt glas dytën, glas tretën vështirsun gjonat e s'po i kapsha dot më. Nuk e kuptoja shumë mirë. Ti je ignorant. Po ti je ignorant mos përvesh, po ti je ignorant, po edhe fjalën ignorant do ta shpjegoj më fort. Po ikmë intelektuale, intelektuale. Ikme, si më tha, intelektuale? Intelektuale je. Qa je ti? Qa je mu? Je analfabet je. Po po, asho je. Pa ikme në këtë paro, pa ikme në këtë. Ikme në këtë. Më bëri nervos të ashtë Marina. Më bëri nervos. E të truat. Të lutën shumë. Marina, të lutën, mos ta aftonë në skenë. Eja të të qetsoj. Eshtë privilegj dalë në skenë me... Me mua, pa e di. Mim broma, falim derit, rovsh, rovsh, mos më në, rovsh, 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 falim derit, rovsh. Si bat, është njëra jeq për erë su tjena ta jo të shkej qef mi gotë. Po që ali kemi, që të sovë mi gotë, sa më kështë e marë mali për këtë publik. Qarë publiku, vazhdo akoma Kasper, ja? Shumë bugër. Ta imaginosh, e? Si transmetohet këtu në sallë dhe si transmetohet aty te ekrani, sigur janë 5000 veta, ndërkohë është vetëm regjizori me buton që e shtyp shumë. Pop, pop! Faleminderit shumë dhe në fakt ju e shikoni nga veshja e bukur që kam sot dhe nga fytyra që jam gjithkohës duke qesh, po thuj se nuk dallohet fare që po më shpërthe ky damori këtu si tub halje. Nuk dallohet, normal që s'dallohet, se kam një problem shumë të madh. A mund të më thotë na njoni që ndryshimi ka 2021-in nga 2020-a? Përveç njëshit. Më thuj njoni që ndryshimi ka mërvla. Ore, po them, me nova që kur të hyte këtë 2021-i, gjdo gjo do mërë të fun. Por me thonë drejtën, këtë 2021-i që ka hyte ashi, po më duket pak fare, mo kak se sa viti që lam para. Edhe është e vërtetë, ore vla, nuk kanë ndryshu asi gjo mërë, asi gjo. Plaku im vazhdo është me probleme. Sa e riteke, të rëfka 2-3 erë. Reis Qiqo, ala e vestir e lapsin prap këtu. Plaka ima, alam qënorën, 8 mjesit me ate që thakë shumë të... Ore, vazhdojnë pëjloj, po tem, a i tipi që dishtën 2020 që thote, hajde ujë se lite, ka fillun 2021-in del dhe mas dite me hekrat vjetra. Me thonë të drejten, ma shumë se kam prit këtë 2021, ma tërë se përshko nuk kam parla, me nova që sa ty 2021 dhe ishte viti bashkimeve, viti mirë kuptimit, as i gjo, e në ca prap nuk u bashku me nojzin. Ardian Bujupi u zume Kapital Tin, që e kam përjetu shumë keqë kur u zume ata dy, se nuk e di që me thonë. Unë danë përfundimisht Sabjani me Marcelin, duhet që kanë bot divorc shkrum. Dhe madje dyshohet për një trathit mund që me di Sabjanit me mandin e një shtullës, si dyshohet kanë më vjetë të tjashtë. Nuk e di mërë vla, menova që ky vit do ishte viti i shpresës, 2021 do fillote dhe sa të fillote, direkt sa të kalote ora 12, çdo gjë do ndryshote. Farë mërë vla, mu me 2021 sa kalore ora 12, asa i fishek zjarri nuk më plasim, më qovi vetëm një ashtu nuk plasim mo. Edhe me sa e kam prit, me sa e kam prit të vit, edhe qa nodhi, shko zoti presidenti i Lir Meta edhe dekoro Ylli Bakën. Unë jam dakorte se me vërte Ylli Baka, me vërte është yll. Po qa gjithi ty kërja dhe Ylli Bakës, nuk ja dhështë do t'i qmim meritum edhe Ylli Limanit, të dy ylla janë. Ta ma shmeni Lir Meta, ta ma shmeni president. Me vërte, nështë ta hajte me Ylli Limanit nuk ka problem. Po i dëftes nuk ja jep do të stresit. Gjitha të vite tjetëri, që investon në artë, që investoj, i ka bo gjithë shqiptarët me pia shash mjes drek dark, ti si jepi ta ma shmenë president, ka është po të temë.
A i shkreti doli dhe mes qendrës ta, o president, ku je? Mirë i dëftes që t'ja jepshe për mirë njoje. Po të pak të stresit i kështë dhonë një certifikat që thote rizdëll e meritume. Edhe ishim knaqën e gjithë si breziri. Jo mërë vla tërës, gjithë viti tërës, sa ka njës 2021 që ka njës tërës. Edhe mbi gjitha, di qa kisha prit ka kjo vite vla, këtë vite kisha prit, me ju thonë drejtën, ma shumë se kam prit që ledri të bote babë. Se me thonë drejtën që ledri të bote babë, kena prit gjithë si fisë, nga 2000 veta, të netë live aty ke portalet, se ajpat ju, bo ledri babë, 5000 portale kanë shkujtë sa bo ledri babë. Gjyshi im ka bo 7 kalamoj, as gazeta Marikajt nuk shkrujti i status. Se di e vla, nuk e di se si ka njës këtë vit. E vetë mja gjoj e bukur që ka qenë këtë vit, ka qenë e konga Don Johnit, me thonë drejten. Super kong! E pat, ka rikëthy dhe i herë valen e tropojës. Bëm bëm zdi me gjyt, bëm bëm zdi me trujt. Ora e pat, vla, sa ka dalë ajo konga, mo po pleqe, mo po plaka, mo po qene, mo po mocë në TikTok-e. Por e po të them gjeta dhe gjyshe, shkova ke shpia e gjeta të bo TikTok me këte. Bam, bam, zim me gjyt. Bam, bam, zim me trujt. Shena ka gjetë kur shifësha dhe caka 25 vjetë, qka 50 vjetë, shtyshin ka lamonin a nejene. Bam, bam, zim me gjyt. Bam, bam, zim me trujt. Shu që unë shpresoj që këtë viti 2021 të bohet maj mirë, se pos vazhdoj, këshu kam vetëm gjullave për 2021. Bam, bam, zim me gjyt. Bam, bam, zim me trujt. Falim e gjive. Nëse do të ishit një hajdut bankash, cili do të ishte targeti më i vështirë që ju shkon dërmend? Besoj Banka e Shqipërisë. Duket vërtet e pamundur, por nëse thua bosi nga Laçi, fjala e pamundur nuk qëndron. Aq më tepër kur aty bashkohen dy ikonat e gangster lëkut vlonjat, Romeo dhe Donaldi. Çfarë kanë katranosur? Ndiqeni. Rofë që erdhe të rofë. Po që a thua ti shqyrë, që thua njën, a qëna dreka i të pa një pacja aty, aman keqe. E falë që jo kam besdi, sër, po... Në se vritë më një. Më kërë informacioni se kanë orë 10 milion euro në bank nga konkurenca, rofë, të banka Shqipërisë. Euro? Do të mi ekzekuturë, do të mi vjetë. Pa tjetër, pa tjetër. Ta shi, unë rofë, ne na duheshin më shumë rofë, po këtë kje si gjys njeri rofë, së na hymë punë, dhe Orot! Të sterilizova, ka që po thonë? I sekund, orot, stop! Don't make noise! Don't... noise... Bërë lesht, tashi, do shkoj me vjetë bangët, zigan ti do të menet visilet, se na vje policia, rap, dhe na del informacioni, na arrestojnë. Na arrestojnë, na hajnë lesht, mo! Do të arrestojnë, zbulojnë! Do të arrestojnë ty, ti e me bosin e Vlorës, Alumar! Qa, bërë, do të arrestojnë ty! Do jam me peshkaqeni! Me peshkaqeni e Vlorës! Tashi, delfin! Visilen, bro. Telfin. Po, telfin. Visilen. Telfin, me telfin. Dalim, zikan. Dalim, vetëm të lutem. Ato gjera që folëm të pak të mbaj. Visilen, shifër dal, okej? Okay? Hajde, bla. Lëk, ka më që shimë. Se mërzideni. Duat pu buzën e që më ndugur. Duat shumë. Dua të shoh të një, dua të di, e ti që thua po, e ti që thua jo, e ti që bën jetën ti me në. Zgan, kjo është banka, rëf. Banka. Da shi, do fute në mërena, kjo është fokusor, rëf të motra, to fokus, boss. Fokus. Do fute në mërena, do themon, stop, kjo është i vjedhje, bosi nga lasi, jo, kret lektrop. Tu e vjedhje, e vjedhje këtu direkt, nuk ka, dy është tjede dhe tu është bosi nga lasi. Se, sa me thaj? Po mua, nga bëllopa mua, bosi nga Vlora i. Pa, rrë, Vlora, rrë. Po, qa ka, mërë? Po, si qa ka, qyteti Flamurit, o Ismail Qemali, i madhi, me mjekë. O, si ka, lasi, kërësiteti Shqipëris, fenomeni i Shqipëris. Fenomeni? Po, miro, po mos ta kishtë liruar Shqipërin, Ismail Qemali, do kishte Laç.
Po, në kena kishtë në lasit, për vinë pa dalim fejë, mos i bajnë katolik ortodoks falen atyre. O, prit, kam një ide, do hymë të dy brënda. Bashkë, në të njëjtën kohë. Gjitë e gjitë? Gjitë, gjitë. Gjitë. Por, si ta organizoj? Ki dhe kraun? Metet, jo, kraun këshu që mos të njajmë si gjitë. Por. Të djathën të parë. Dhe djathën të godet parë, a? Një, tre. A të marim këthesët? Jepi, me këthes, vetëm hapu. Nise. Një, dy, tre. Stop, qurak. Qa bëni më, pëse zjeni? O, vigilant, ku jetë? Ku shkëruj policino sërë se da me... Pëse zjeni, mor, pëse zjeni? Syri trëmbur, buzër shmëndur, e njini vete kure shini, apo jo? Qa thot, qurak? Qa thot, mor? Baroj po nun, pristin të t'luta. Që di, mor, është mu si sërë, nuk e di. Qa kje aty po klodhën, no? Na, më lodhën. Ba, o, lafe pa fund. Hajde. Ua, rap të mota! O, cika, do fenomen! Qa kje? Ua, rap të mota! Pute, pute, pute! Qa ka ndodhë, mo? Qa ka ndodhë, mo? Se, s'keni? Po e bonë, mo? Po që tonë, mo, të mërë. Qa bërra, po shpi? Shpe, tro! Qa ka ndodhë? Futu! Futu, ore, futu! Futu të iki, more, futu! Avash, të keqen. Shpet, ore, nëzito, shpet! Më dilë që do japon, mëra! Qa thua atyre? Po unë jam bosi nga Vlora, jetë rezini trikotu? Po, do japon, më kici, jap kasat e papeli, rot! Do japon, si jam inteligenca! Kam një ide. Do t'japim 102 makinës, okej? Uarë, ku që komenja, o si ka të blurës? Putu, hajde! Uarë, më darak e këturi. Mosli gjurëm, hajde! Njësë. Jutera! Hetë së butatë se po të mysë me plumër. Se shjetova dhe plakur. Mirë, ira. Sa qëri. Baj, naruaj, më thaj që dhe. O, mësë jebë shumë gaz. E keme gaz makinën? Shpejt, se po shopë letra, po shopë letra. Kujtës e ka fëmijë, rëp! Ati ja punë është si katë! Jo, mbajem, shumë mirë jemi. Shumë mirë jemi, vetëm një sekundë. Po që keni fërën? Unë tëmë do futemi djathas. Do futemi djathas. Po është kundra vajtje më shpejt, tek. Jam nga Vlora, jam i fortur e api rrugën për mua. Ue, është ka trafik, po dilë te i rëp të motra. Për mendimin tim ju duhet rrëni nga në një aparat fotografik, një në policia. E, po mirë, po kjo... O, butatë, të rrëshur të rëpa. E, po kjo ima, kjo është më gangsteri nga Nemos, fola studi. Vetëm se ki marrë lektor, kam respekt të fenomen. Vetëm se vodhe bankën, ka ishë po them. Si vodha bankën? O, s'ka nevoj për fjallës tash, ki vjetë bankën, rëp tje fenomen. Ore, ju faleminderit, po së shashtu? O, je fenomen, rëp po them. Ty bravo qof që e fjallë pak, je modest. Pritë, është ty për këtë jemë o desë të gjitha këto bashkë, po bravo, ty bravo! O, peshkashen, bosi... O, je fenomen, ta! Je maj madhi, rap të sepri, se asë mje dukë si lesbike kësë përdorë, rap! Po, pra, mua si si trans, striptease, trans. Si, u futën banë, tek pull, rap, vodhe 10 milion euro, dhe ki dalë si një sinës, Dijon, u mora kredi, nuk i vodha. Ishte kredi ajo, s'ka lidhje me... Qa më një sekundë, qa more? Kredi? Kredi pra... Si kredi? Kërë, e, dë, i, pa... Po sa le kolateral? Qa le kolateral? Hotelin tënë do bos! Hotelin tim kolateral për kredi! O, rëmë të bosa! Qa me nduar t'ju? Nuk po dhe bankë t'i! Vetëm hotelin le për 10 milion euro? Dhe makinën tënde, peshka qem. Makinën time? Po, Rollsin tënde. Rollsin tim? Po. Jo mor lajim, jo mor qana ka bërë ky molla, o bos. Jo, ta që unë propozdoj ta presim copa, ta bëjmë salsise. Salqici? Po, ta ham. Oke, shumir ta ham. Ta ham, se s'ta imput. Ta ham. Gjë kupje të mba. O da t'ham sa të sham, o da t'ham sa të sham! Nuk ka nevoj, do ham të, O si ke marrë kredi 10 milion euro, o sham!
E janë të menca sulo. Menca sulo më mira në qytet. Hajde menza mondi ta sa do shpirti. Po mondi por te sulo. Te sulo, gjelle mire nxet, keni me kërku, keni me gjet. Çka kemi dy menca ku? Keni me kërku, keni me gjet. O sulo. Se ta mësuam emrin. Si jeni mo zotrinj? Mirë vajzo, sa bën? Po çka kemi nerva mo? Jo, sa nerva, shumë qet. Po ma kësen përgjigjen pak e gëmë. Hajde, hajde, kësa e kam bërë pilafi. Dhe që i klënë, ta që i pilafi edhe dja të grina për sipër, njësh, 1200. Ja, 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 doja diçka tjetër në fakt se atë që pona me rëria tani. Po vjen aromë mirë do gja. Kemi ndo një gjellë me lukë, më? Gjellë me lukë? Ua, po gjellë me lukë, menca jone ka specialitet. Ja, një gjellë plot me lukë. Edhe me piruj. Jo, se kisha, për këtë, thash për ndonjë gjell kështu shtëpie, se kam ditë pa ngrënë në fakt. Specialiteti jon. Po, urdoni, mund të hani çfarë të doni në mencë. Shpjegoni një gjë, çfarë bëjnë dy menca përballë njëra tjetrës? Se të dy. Marrin pjesë në konkurs balet. Punojmë, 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 punojmë. Dhe keni punë të dyja? Po. E çuditshme kjo gjëja. O vajz, urdroni. Po. Lëri llafet, mos u merrni me llafe me menca të tjera lart të poshtë. Urdroni te menca Sulo. Menca Sulo ju ofron juve një tavë dheu që ne e bëjmë vetë të lëpish gishtrit. Urdhoni, urdhoni. Bëni si këto. Qa, tavë dheu? A vetëm tavë dheu, ne bëjmë tavë dheu, tavë mali, tavë fuse, tavë ajri, tavë lumi, tavë liqeni, tavë kënete. Vetëm bëj emri lokacion geografik, ne e marrë e bëjmë tavë. O, bajz, lere, mos e gjote, mos e të gjote. Are, pusho të shikë, pusho se i morim qafë klientët. Mos dëgjote. Po çfarë do dëgjoj? Menca Sulo vajzë që është më e mira në qytet, që ka gjellë të ngrohtë dhe të nxehtë, që keni me kërkues, keni me gjet, është kjo mencë e cila shërben për VIP-a, për personalitetet të artit shqiptar. Shi. Po, kush për shembull ka ardhur këtu? Kush? Po si se ngreti kokën më nga tava e dheut, nuk e ngreti kokën. Si se ngreti po, një herë pra? Ricky Martin. Ricky Martin? Ricky Martin ka ngrënë këtu. Shi. Po, që ne, Ricky Martin të menë sa sullo. Po, këtu ka për shkollën, ajte ingjinerin në ndërtimit, këtu ka qenë. Ricky Martin. Do t'a kishë këndë në ton tjetër kam për shtypje. Ajde, Gjergj Mondi, ajde. Lërë ma shumë, Ricky Martin e gjera këtu. Këtu, shikon ti, këtu, hanë tërë bobat e politikës. Këtu. A, jo. Po, deliron shumë Gjergj Mondi se bobat e politikës hanë në Dubai. Kuanë në Dubai, tani që s'kanë lekët e tyre. Se kur ki kishin lekët e tyre, tani i vjedhin popullit. Po kur i kishin lekët e tyre, nuk e qonë të kokën nga pasticua Ben Ameti. Vëtë, kure... Gjere ku maron dhe pasticua në kruan dhe atë kërse që digjej në fund. E bënde kësu me lurë. Po, mor, po, mburu t'ja t'jem, mburu, po si. Më shuani një kuriozitet të dy. Po. Ju si keni qmimet? Njësoj. Po menut? Njësoj. Po mirë, t'ju jap një sugjerim nga ana ime, kur i keni të gjitha njësoj, pse nuk i bashkoni forca të bëni një mencë të vetëm? Gjallë në botë mu bashkun me atë. Po pse çka ka? Se menca Sulo është më e mira në qytet, pse do bashkohem unë me atë? Menca Mondi është më e mira në galaktikën rrugë qumshit. Si mund bashkohet me atë? Si ka flokë si Ilir Shaqiri? Qetson tani ju njiheni, nuk flisni. Njihemi. Njihemi rastësisht njihemi. Rastësisht si? Po, krejt rastësisht. Jemi vëllezër. Ah, kuptoj. Vëllezër me Demek. Okay. Jo me Demek, jo kemi dalë ai fabrikë, fritet me goja ti. Si më bëm ama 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 me buri bëdhe këtë gjysë vili shashiri. Are po shko. O vajza, ka mundsi do vish tashti apo kjo ardha bësh gjyqje tu? Se gjyqjet kemi kohë që i kemi bër. Tashi të lutem shumë. Jo. Ta thash një herë, këtu kanë ngrën bobat e Thip lëku shqiptar. Po. Pra, po Ricky Martin s'është shqiptar. Ricky Martin pse s'është shqiptar? Ka bërë tash kohën të inxhinierit ndërtimit. Kush tjetër? Po tjetri moj, tjetri. Që se ngrinte, po nuk dilte, po ishte futur brënda në kukurec. Ishte futur brënda me kokë në kukurec Elton John. E zdilte Elton John nga kukurec. Ja, të ta marrë. Dëgjoj Gjati Mondi, e kuptom se ka bërë fjet me flokët e fjet verda, si isha klient e leve, në Elton John e Ricky Martin. A, ku je Ben Ameta, ja? A, që e merje trana në mëngjes, a, e si ku ta kështë e bërë nana. E më bërë e Gjati Mondi, që të ngele 200.000 borë. Pa, do të jakë kësë falë. E së më karje, po minisër. E o bërë minisër në arome. Po vetë më bita tje. Çfarë bën? Hë? Ej, çfarë bën? U duar. Na shojë. U duar. Ja këtu.
zoti madh, o zoti madh. O infermiere. O ku është ky kapli që ma komën për pjetë se vdiqa? O më pëmdhep shpirt. A, mortja ju. Na hangrët jetën, na hangrët. O zoti madh. O pëmdhep shpirt, o zoti. Kush është smurë këto? Kush është smurë këto? Kush pas ka? Zoti madh! Hej, që ke mo? Zoti madh, o perëndim. E, për që është shpirti jonë ty mo, që ke ti? Se më smurë me? Që ke, një smurë, që? Se më ka marrë për i photoshooti këtu në spital, jam shumë mirë. E, më lërë i shakë! Mbarova, do dalë, mirë pafshim. Ajde më këtu, ajde më burë, ajde këtu mo. Ku të me shku, mo se e smurë, ku të me shku këshu? Jam shumë mirë, jemi shumë mirë, nuk jemi asë gjë, ja, e kam bre... O, të e kam shtu... E, të qa po imaginoj të anima. Si e ka vrarë këmpën. E, ke qenë të rejtë, të me du për mu, e sigurt. E, sigurt, karan, karan, e ka hongër. Kam thuj qafën, më modë, kam thuj qafën, thiva qafën, po nuk thiva qafën, thiva komën. E, mirë, të gjo, më s'ke me rakë fare. Tani jenë të durë sigurt, a jenë dorën time, kështu që jenë. Dorën tate, që më këti me infermier lëkun, bëj? Si shmu kamë, a e di që kam bërë një kurs, një javë, online për veteriner, jenë durë sigurta. O, zoti madh, o, zoti madh. O, zot, pëse së mësollet tiren këtu, për mësollet këtë. Hajde! O, perëndim! Tiren, tiren e kam shoqën! E ke shoqën, dora jote është! Dora jote është! Hajde, tani, fillojmë ka puna! Hishe bluzën! Qa? Hishe bluzën! Po qire ka bluzën, mi pëmë dhem koma! Ndikon që ndini përgjës më burë! O, drejtë që më hodë! Ndisë që, hishe bluzën! Jo, nuk e hishe bluzën, unë që pëmë... Hishe pantalonët, bre! Një bluzën për vëmë! Po pëse me tesh bluzën? A, do t'ma s'pulsin! Po pëtëm koma, me m'kam s'pulsin! Do t'ma s'pulsin! Pulsin! Pulsin për vëmë, hajte! Po që i ka pulsin për pëm dhe m'kam? Pulsin për vëmë! Ta shofunon, po pënon, hajte! O, si të rifë nga zemra, si zok për mu! E dhja që ka atë për mu, o zok! Mirë gjegë, mirë, s'ka si gjo! O, fryma jote, është një hurë fermentuar, o zot! Ej, si së mora përshirë, për që ke ardhë, e që halë i kështë? A, më burë që ke? A, nuk ka më të smurë, po të më të smurë. A, pas ke vra komën, ti ma! E, mirë, dëgjo. Tu dhe shumë me e morë veshë? E, mos të se pash, pra. Dëgjo i që, du më djekësh mua, du thush, a, a, të, të, du, o, ty të, jo, jo, tjetër, o, të, du, du, a, përsërit e dhe jetë! Po jam e jasë du të them këte farë, nuk du të përsërit! E, pide, pide, se si jam gratu! Jam e s'du të them këte! Po shë, se si jam gratu ka shirët me më thonë atë dua, jo, po, jo! Po, ik me kush po të thotë, kush po të thotë atë dua, ty s'do të pasyra, edhe pasyra kur të shef varë vetën! E, se e s'me dhe gojën dhe, hajte, ej! Nuk fejohem e ty më, shirët, pridi e! Me etapa, me etapa! Lutem shumë, unë kam këmën e vrarë, do bërti qka po tiki unë, shkoj në spital privat. Bridhje, ke këmën e vrarë, tani i pyti, kam i pyti. Kjo koma, ka qenë një gjashme me këta? Po, kom të mija jami normal, nuk është se kam pasi dorë të fshetë këtu ke koma. Pra, ka qenë njësoj? Njësoj, pra ka qenë. E shofim! Po, ma pej erë këtë mi fire kisha. Jo, pra, s'ma s'ke qëmë, se për këtë! Po e kam këte, po e këte! Arroba, arroba, arroba! Mutova, burë, mutova! O, ty, o, ty! Dëgjoj qo, tani, dëgjoj qo, se e qimë si dhe në direkt! Aaaa! Më falë, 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 falë! Falë, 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 falë! O, mos u gdhip shnesër! Lojra, më fërcu, me fërcu! O, dhëmë zeza dreqit! O, si më rype në kamë! E, ba, e, ala me Ecet! O, ti mërti e shumë! Bëj shaka! I kemi mësu të stilet e shkolla vetinera! O, ti mërti e shumë! Largo gavën! Ndëgjëgjë, ku të shkallë pra? Ndëgjëgjë spital privat! E, jo, ajde! Flasim seriosisht tani! Flasim, tani të premtoj! Kam mësu i stilun të shkolla që kam bojnë Addis Baba! Ta marrë veglën! O, ki bo? Addis Ababa! O, ti traf! O, ti traf tani baba me 20 ajdut në kohë kishallën! Dhe mund zidhen! Tani! Që me shpëtur këta, duhet të kërësit të! Hajde! Nërgo! Hajde për si të shëpje! Nërgo së dhe! Ku të ikësh përse s'po burri këshumë, gjaj të përmë! Ej, gjaj! Kujto se përma pa e!
Largo gau, largo gau. Shiko, shiko pak. Shiko pak, borbardha. Qa me bama? Qa të po ke këshu, pa? Hajde, ma hajde, se sikë. Shiko, të pëjmi loj. Të pëjmi loj. Të pëjmi loj të bukur. Hama. Të mbillës qyt. Pa. Të nëmrosh di 755. Pa. Mbillës qyt. Qa kujta se hajde, prapur në kë. Hajde, në kënë. Hajde, hajde, më zetë. Hama, qa kujtonë. Pa, pa, vazhdoj. Edhi qik, edhi qik. Hajde. Aty, aty ndajlu. Kur ndajlu, fix. Nuk mund të mungoj këtë sezon as gazetarja jone Terreni Santuca Munella, e cila nuk ka nguruar të bredh rrugëve për të dëgjuar mendimet të qytetarëve mbi çështjet e aktualitetit. Nishni Vox Popet. Përshëndetje të dashur fiq apo miq. Nejse, Santuca Munella si gjithmonë këtu me ju. Do nisim një sezon të ri të fuqishëm marrje mendimesh qytetarësh. Meqë për qeverin flitet gjithkohës, unë sot kanë dalë të marrë një mendim në lidhje me opozitën. Çfar mendimi kanë qytetarët për opozitën? Djali, përshëndetje. Një pyetje të lutem. Për këtë të votoni ju? Roma ik. Roma ik, o bush. Mos shof më, o bush, me ik. Më fal, e kisha fjalën për këtë do të votosh ti. Unë votoj për Boris Johnson. Më fal, si Boris Johnson? Po, për Boris Johnson votoj. Po ku jeton ti djali? Lundër, për shnes kret. Ej, majt ojdoj, majt për shnes kret. Ku kësë janë? Lundër, kret, ku kësë janë? Djemë të ku kësi të kësëpordi. O, bush, Shqipëri, bush, pa vëjbi. Po, më falë, nëse jeton në Lundër, pëse thua Rama ik? Ma na bo refleks, Rama ik, o, bush, me ik, Rama, pëse me le? Rama me ik, me leviz marë të atë mirë të pëdës. O, bush, me ik, me lëshu, stash. Boris Johnson. Mretresh Anglis, yeah, mate, I love you, mate, you're the best, matey. Feel London, mate, I love you guys, yeah, really nice. Falenderit, falenderit, mirë pafshim. Ja ku jemi këtu me ti, u qifti, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Prap ti, e? Po s'na lirë ardo, më thërë, ku shmejmi. Një pyetje tjetër kam, po. Qfar mendimi keni për opozitën? Opozit nuk kemi. Pra ndaj jemi katandisur kështu si qemi. Në shikon dhe vetë nuk ka opozit. Vash me gjithë, vash me gjithë. Ti me gjimnazije, ku e more vesh ti s'ka, ka s'ka opozit? Ku studiove ti që t'kuptosh që t'dash në të loj përfundimesh? Ta shi edhe një, me bajzë. Ka opozit, pa tjetër që ka. Po si s'ka, me? Si s'ka? Ma dje ka këtu të rinjë dhe të reja që do na mbrojnë dhe do na heqin këtë keqe që na ka zënë. Na ka zënë një keqe e madhe dhe do na ndimojnë 33 të Shqipërisë. Cila është kjo e keqe, më falë? E keqe, po, gruaja, kjo më i... Qeveria, mor, qeveria, drejqe e mori. Qeveria është një e keqe e madhe, ja, këte po temë. Një sekund, një sekund, hiqe që katë mikrofon, si të gruaja? Po, le. Opa! Bëf shpikën e hajrë, digjove, digjova, po, të mos, bëf shpikën e hajrë. Edhe, di si je bërti, më falë ti, se ti, tina futë në shërbë. Po, ti je bërë si qeveria dhe ti zduroj, këte djetë këtu ta si jelë, duhet me të mru mërse, u të shmënda. Si, surrat, jo do me mëndru muë, ku të shkosht e ka e që kishe para 4 viteve? Shpun ka më s'ka pas tjetëve, ty t'ka pas, laj e thaj, ty t'ka pas. Ashtu, e? Po, përse si qërë, aty, ku të shkoj, që të bëj, ku të shkoj? Nga jo tëmë. Nga jo tëmë? Po, po, vetëm e këtë që dhe të shkosht, apë nishka e të mje i dënuar. Po, përse më të, po, mima të shkoj me mamin, po, të shkoj me mamin, të shkoj me mamin. Po, po, sigurisht që do flej me mamin. Më plasi mua. E gjëra drejt më. Qeveria po kshu. Grua e poshtër, grua. Grua e poshtër je. A ka mundsi ti vajs se ti na fut sherr gjithmonë? Mos bësh. Po nuk ishte. Nuk ishte që. Dëgjova, dëgjova duaj mos bësh pikë në ajrin. Ja zak. Si kalove? Faleminderit, si jeni mirë, faleminderit. Një pyetje kam, unë si gjithmonë. Për kë do të votoni ju? Nuk jam i sigurt edhe kam përshtypjen që nuk do votoj fare se këta janë të gjithë shitur, sinqerisht. Të gjithë janë të shitur. Në çë kuptim të shitur? Si të shitur domun? Të shitur komplet. Se, ja, e pe penaltistave që mori Juve me Inter, janë të shitur atë koca në Green League. Atë ndeshje meritonte Inter ose minimumi barazim. Penaltistave top janë ndej ky me Etar Hoxhi pa ky te ushtrim. E kishte shumë të janë të shitur, janë të shitur. Po të falun sa dush, janë të shitur se apo mua pa gjithë bota që ishte ndeshje, si ishte penalti fare. Po golin e dytë ai bastoni me portierin me anda kot tu lut. Ti mor topin ai ty po kot çango turpe tash. Luita Licin. Të mërkurën, e kishte bën 8 korne gjithë ndeshjen. E kishte 1.1. Po fiqen 1.1, tash u çash 1.1 më. E shoh bën 9 korne, kishte 1 e kishte 2.
nga 1.95. Shi çot diferencë dy fish koeficienti. Tash po që për korne po e luaj me 9, e luajta me 9 korne. Si bën 7 pjesë parë, 8 korne pjesë dytë, ata 8 gjithë lojën. Por te mund janë çit çat voto çat zgjedhës. Jas për zgjedhjet un, po i soj për zgjedhje janë këto zgjedhje njëjtë, që luaj një, për shemb mund ta lusha me 8 korne ta kapsha, po çat do kapsha me 1.1. Si dalin lekët as me dhon ty kafe si billafi, ose do të jap ty kafe jo. Po nga që kam dëgjuar çuçi kërko burrë kështu e thash me 9. Po do mund ma japësh kafe nëse do po. Po skapem, kapem skapem gjobra. Kaloj prapun. Do që janë të shitme. Po jara bi, po kapas ke dinun, do bërtasur të ke për ta morë vesh. Faleminderit. Po presun për kafen. Faleminderit. Pa. Përshëndetje. O, si kaloj, mirë. Një pyetje të lutem. Sa dushme, si dushme. Çfarë mendimi keni për opozitën? O, bo, për të shqiptarën më? Po. Pa sa i note kom. Po pse? I ka mori not me thonë drejtë se më kanë gjithë lek borx. Ua, një sekundë se kjo është deklarat shumë e fort, të lutëm shpjegohu qysh tek si dhe kush të ka lek borx. Pari Luli. Mora erë 93-shin, e donë, e qova në Amsterdam. Ishte koha atër sa ishte hap demokracia, unë kisha i gjeta, ma pa cilë ku noti nga Piacenza, punosha dhe ke treni, nami me taksi atër. Kishte o të bardha o gri, unë e kisha të bardhë. Po, me gjithë të... Ma farë, më qa lidhe ka Luli këtu, mërë zotë? Kush Lul? A i që ta në... Lul Basha! Qa lidhe ka? Jemë jo, e kisha për qiftin Meta, në fakt. Ma atë jo më shuju mërzit, ato bile se pëka Lek Borç. Ishte 98-a. Qova e në Athinu këto, nuk e di se qa kishin i koncerta, i Vakia, Dasëm, Athejesa, së një të likë se majmer me thonë drejten. Në atë koj që u bu deputet Meta, 98-a ishte, Moraj 250 kështu me disi alumini. Super makinë. Masulli vllai nga Gjermania. A disi jeste. Fantastike farë. Me kamë automatike. Me gjithë të... A marë mërë zotë se ma plasë shpirti me gjitha të, me gjitha të... Qfar me gjitha të thua e drejshita haj? Qetësomi, riqetme, me gjitha të është batut. Me gjitha të. Nuk është se vazhdo fjedje nga mrapa. Qa nuk do thush gjithë mrapa? Po jo më është thjesht, me gjitha të më. Po ti stasi gjithë pra? Me gjitha të. Aha! Fajza, përshëndetje. Ikiki. Përshëndetje. Si kalove? Mirë. Një pyetje. Po më thuaj. Çfarë mendimi ke për opozitën? Mi ngjesh, shikon, nuk merrem me politikë. Po çfarë merresh ti? Un merrem me giveaway. Po të paktën e di se çfarë është opozita? Jo. LSI-ja, PD-ja, Monika, Luli. Po, edhe çfarë pastaj? Po pra, dhe unë të pyeta nëse mendon se këto janë të aftë për të fituar zgjedhjet dhe për të qeverisur. Seriozisht e kemi këtë pyetje? Pse më? Po më shkriu. Po pse më? O god, po çike këto pyetje aman. Këto e kuptoj dhe unë që jam blogere. Tani, çiko, një pyetje kisha unë për ty tani. Do marrësh pjesë ti te ai giveaway që po bëj unë? Çfarë dhuroni ju aty? Makina, shtëpi, shumë gjëra. Aha. Vlej, me këtë. Po çfarë vlej? Një burrës dhuroni për shkakun. Tallësh ti. Do japim lek, do japim shtëpi, do japim makinë ti thu burr. Po mi më dhuroni edhe në burr, se ka dhe që du burr. Ha, good, çyqja, ke çega fare. Këto pa të dashur miq ishin Vox Popet dhe për sot. Nga unë Santuca Munella, si gjithmonë me shumë dashuri, shihemi javën tjetër. Ca nga teknologjia e ca nga pandemia, njerëzit po takohen gjithnjë e moral nga afër. I kemi harruar fare ato takimet kur dikush priste një tjetër në ndonjë stol, diku në ndonjë lulisht apo në ndonjë park. Ne këto në Kalifornia duam që kjo traditë të ringjallet, prandaj sa herë të shohim nga këto takime në stol, do t'ju a tregojmë edhe juve pa rezervën më të vogël. E kemi quajtur stoli shoqërisë. Ndiqeni. Po, si më vonorobi 4 orë më vlla, si më kam 4 orë që e pres më. Po unë çfarë paraziti pas kam qenë më vlla që rri pres. Pres të budalajnë 4 orë. Së pas kam asë i pun një jetë, plak. Ka që një rikë me diokër që e kam. Që rri pres 4 orë. Zemra, hamër shoko. Hamër shoko. Ke shumë kohë që prete? Ja, më burë. Ua. Zemra, i 5 minutë, i 2 minutë. Si kam 5 orë që të pres suratin të atë burë. 5 orë që pres suratin të atë burë. Që kemë për që të thonë, më burë. Për isha në punë, dhe fillova punë. Isha në punë? Po. Si më në punë? Po fillova punë djevë, vla. Po, isha të sot në punë, ja të ashtë se dola. Në qarë ore ke fillu punën, më përë?
Si shifën me prerë, la 8:30, gjusë e morë e kemë pushim e drekës. Si, vetëm sot ishkë ma betë me... Jo, la për ditë, la është protokolli, la rarë i zyrtarë, 8:30, gjusë e orë e pushim. Për ditë këshu? Po. Ja, marë plakë, kjusë që ka punë, kjusë që ka kam përqëndrimi, o shokë. Oho, po që është kjo punë, më vla? Po që unë punoj të mamë, më plakë, unë kam punë të mamë. Unë e kam punën 10:12, ditë martë dhe punoj, nitë martë, po itë martë jo. Po më shpirti e super fare. Sa do doja unë që ta kisha si punajote, po ti ke një super shefe, kurse shefja jonë është ndryshe, i bje që le punën tani unë, qofse... Jo, me jo, punën më së leti, jo, vla, se si do lesh punën, se ke vetën për të majtë, ke familjen për të majtë, po ke edhe borgje. Ke edhe borgje. Për më së të thash pra... Nuk të thash... Nuk të thash pra të punë, të thash se zakonisht ti, shefe, ti zë dashnore, edhe bosh në ndritor. Ta shik të shefe, si e ke këte, beqarë është ke? Gjëta që, me thonë drejten, unë nuk e di, nuk e di, vetë, a është e martume apo jo, po të zyra thonë që ka i dashur. Po mirë dhe qa, dominoje plak, spostoje, këm, spostoje, të regoj që je macho men, je danoc, të regoj që je danoci aty, spostoje dashnorin. Qa thumër buri dhe otë, po nësë që kam po asirë dashnorin asaj, mësit e spostoje. Po që pun ka tja shofësh mërë, ti thjesht largoja më plak, zeja venin. Qa thumë ola? Po më vla. O, ti spostoje nësaj dashnorin që të meret me mua. Po më pëse me kërësht lidhe me Leonardo DiCaprione? O, shok të bëma. Me Will Smithina? O, plak, edhe jërë, ati ke shoku të atë mund, që mos përtazim blam nëmë të në park, dhe në shofi njerëzit. Shko ke puna? Po. Edhe thuj e saj. Po. Bëj si mërzit. Shko i mërzit, plak. Edhe thuj, shiko shefe, në faqë ndërrytë, sepse është janë dhe gjera personale delikate, por unë pash dashërin të uaj me i vajzë tjetër. Më falë një prapë, thuaj, po, të ju trahtoj dashëri, një femër të tilë, kaq me klasë, kaq mirë sa ju për i copë studente, më duket një ullje për jube. Më shok, më ndjo me vëmëndje dhe mutani, se kam dhunë të shikë të, kam dhunë personalitetin tim, unë nuk ja kam parë njerë të dashurin e saj me një studentet tjetër. O, saj trashje! Nuk ja njëfë të dashurin fare, më shok! Po, që duhet mi njëfë dashurin, më plak, do të provokosh, më plak, tja s'postosh dashnorin. Ajo do mërzitët, se është femër, plak, do djetë keqë, do djetë cikletë, do i thushti, mos u mërzit, mos ki merak. O, ftoje për dark, restoran shtret, ka qiku, plak. Pastaj vazhdime di veti. E kuptova, po mirë, po si kur taftoj në një restorant të mesëm, se nuk kam lekë. Po për restorant të mesëm, ku të i gjesh lekët? Më bërë, më bërë. Më qaj për bërë. Një shoka më bërë. Po ti ke qenë si bankomat për mu, më s'ma gestionier kartën më rapë që bërë. Edhe kësa rrë dhe do më një moshë bërë. A jemi shoka, jemi... Po qaj të bërë, më bërë, se t'ka vajtë borë gjyë të kunë sa GDP-a Kinës në thyve në mes, për plekë. Në grive, më bërë. Shiko, do bëjmë shu. Do t'jap edhe i 200 borë, edhe bashkë me 200 më bënë fix 8 milion, sa tirja. Se këshu i maj mend dhe kolaj vetë, se te tira. Na, leket, edhe tashi, porosia është kjo, danoc, do shkosh, jebi me hangër, qëje në hotel, rrëkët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 ëk
shpirt. Ku jam në shpirt. Ku je ti zemra ime? Ço bona? Si? A ke shumë punë? Po ti mo. Ça bën ti këtu? Pse nuk kem punë ti? Si? Do la për an. Urgjent në punë, urgjent. Urgjent në punë, ç'është mua bëni ju kështu? Mirë shef, direkt mas teje. Shefja. Shoku, po vla. Shiko pa shumë, a e pa 200-shën. Edhe... Lekët e tjera pa shumë majtë, s'ka përbërë. Po me marrës gjitha do më. Jo, s'ka përbërë, me vetëm 200-shën. E... O shok, dalëm... Kemi mbërritur edhe personte në fund të Klanifornia, asuroj shumë të jeni argëtuar, faleminderit shumë për vëmendjen tuaj, ne do të shihemi të shtunën e ardhshme. Deri atëherë, kaloni sa më bukur. Mua, natën.
Kërkoj të vi këtu, tani! Po mos më kap Altin, më fal, mos më kap. Po që ati më fal. Mirë mbrëma të dashur shqiptar, mirë se erdhët, mirë se vini në... Dili! Famozen dhe Mike Show, dhe qesh me shpirt. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao. Do pas qyrë ta shikosh. Urdha. Puto këtajare.